shmërë zgjës e ndalë. A i që ty të qesh, të ngrihet e të dalë. Këtu është skenë e dritës, e shpirtit tonë të lirë. E qeshura së bashku, na bën dhe më të mirë. Të bukurën kërkojmë për mesër mujëson, por pesha e politikës si malmin e rëndon. E marim bashkë me kafen si super narkotik, më mirë në lërë pa bukë, se sa pa politik. Në tundi mas në gjisht për halët që në zonë, por ku në thot partia, të qitë jemi në kamë. Shikojmë me respekt, shdo lolo dhe tukur, dhe votat i fiton, kush të gënjen më shumë. Ne jemi për Kokavia, jemi për Kokavia, dhe të qeshim, të qeshim, të qeshim pa. Armik, atë që është i parë, të vrasim për një gardë, të djegim botën barë. Këndojmë vesh në stadiume, ne himnin kombëtar, ne himnin kombëtar. Ushtrimi nga të parët, na vjen si një jehon, të qeshim me gomerët, këtu në skenën tonë. As baron ka duar trokitja, aq shumë duar trokitje pas. Faleminderit. Mirëmbrëma, mi s'keni ardhur në Portokalli të dashur miq. Jam shumë i kënaqur, salla është mbushur plot, dhe atje që na ndjekin nga ekrani nuk e di, janë shumë të kënaqur. A jeni të kënaqur si jeni me këto qefet, me këto dasmat, me fejetat jeni? A jeni të kënaqur apo jo? Po mirë. Po po jo. Shumë mirë. Shumë mirë. Jeni të kënaqur? Po, më shumë kënaqur. Po pse thonë që shqiptarët janë më pak qeflinj? Jemi më pak qeflin. Po. Çfarë thua? Do të thënë që nuk ka qef në Shqipëri. Ka ikë qef jashtë shtetit. Ka ikë qef në Gjermani. Është ulur numri i lindjeve në Shqipëri xhem. Jo, në fakt për këtë të fundit ka të drejtë, vetëm se gjeni pak se cili është qyteti me më pak lindje për 2023-shin. Me më pak lindje? Kush është më? Po, kam ide. Cili është? Leskoviku. Leskoviku? Po. Sa lindje? Plot. Një lindje. Një lindje. Një lindje vit Leskovikut. Për të gjithë 2023-shën vetëm një lindje. Një sekond, një sekond. Kush kamera po? O ti mik nga Leskoviku. Po them dy fjalë zemre. Të lumt. Të lumt. Bravo të qoftë. Ti do shpëtosh Leskovikun, çu vazhdon çdo vit. Bravo të qoftë. Heroi Leskovikut. Jo, me thëmë të drejtë, mua për më bëndë qudi, se Leskoviku mbate edhe për Akin, për Verën, për dhe ju futin në i teke... Sa teke? Sa vini qef. Teke pra, Rakin. Sa teke Rakin, a? Sa vini qef edhe, ja, që përse të fillon rita. Të stohet nëmri lindje, dhe? Po nuk e keke, shmirë dhe ishte, mirë. Problemi është që të teket nuk janë këshu ka shkollaj. Ka mënyrat të tjera se si mund të stimulohet, si, jo? Si, është rritur edhe vlera e bonusit për bebe. Është rritur. Është rritur. Domethënë, pse sa është bërë vlera e bonusit? Bonusi për beben e tretë ka shkuar sa paga e kryeministrit. Çfarë bonusi? Po çfarë bonusi? Jo, nuk është keqju. Po si shko punë shumë. Po dikush asnjë nuk jepte lek, shpija ishte plot me kalamajm. Po, po kishim falas dikur. Po tani po na merr malli të gjojmë të qarë fëmijë. Po dikur, po dikur qani fit me radhë, më aq shumë fëmijë ishin. Qante Moza, pastaj Beni, ti zana do qasë në gjithë. Me radhë. Qa është bërë kësume, qa është bërë kësume. E vetë e vërtet, me gjithë ato unë mendoj që shteti ka në dorë që ta stimuloj pak më mirë këtë dëshirën për të rritur popullsinë. Si, për shumë, më ka stimuloj. Po më të regulloj këtë punën e bonusit. Po për bebin e parë, pse mos je bonusi, një apartament, një plus një, astir. O? Oh? Po për dytin, dy plus... Dy plus një, shumë shumë e këshumë e radhë, edhe bënë fjet me qefë dhe rritët popullësia, pastaj. Ky po është simul, ka lezet, ka njerës që avash-avash për 10 vite do bënë me ndo një palatë. Avash-avash. Ti në kojë e njerë. Unë prandaj po kërkoj, ti ndryshoj këto gjë. Një sekund, një sekund, anise, nuk është ka shkolla e punë. Unë kam një alternativë shumë të mirë. Dhe i kështë në Leskovik ti? Do njështë, ta kishim bëllur, thash. Nuk e ditë se sot duhet t'jem nga Leskoviku. Si thonë Leskoviku për shumës?
Ta të rëgoj pastaj, ose më zhasësh me mikun. Jo, kam një alternativ të mi vërtet. Sot shioni Portokallin dhe do knaqeni një aq shumë, sa do filloni të bëni qef, do me thëmë. Por, për para se të fillojmë, do të kemi një shkëputje të vogël, kështu që këto 5 minutë shfrytëzoni gjithë, se unë bëri në i gjithë vogël, pas pak do të filloj Big Brother Portokallin, mos rëgoni nga ekrani publicitet. Mirëserdhët në Top Channel, mirëserdhët dhe programin më të ndjekur të shqiptarve Big Brother Portokalli. Dua ta nis me një shpreje këtë emisionin e sotshëm, apo e kam në fund këtë? Gjithsesi në këtë emision fjala e fundit thuhet e para, kështu që vazhdojmë. Sonte këtu me mua në studio janë dy opinionistët e mi, edhe dy ish banor të asaj të shtëpie. Mirëmbrëma Orin e Biaj, mirëmbrëma Arbër, filluam Arbër, je gati? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Lisi, mirëmbrëma Gazi. Halisi, si të duken banorët në shtëpi? Tashi, banorët, me thonë drejtën, as më intereso fare si duken, mu më intereso si duket vetëm Romeo, edhe ata kam lider. Kuptova. Ka ndodhur shumë gjarje në atë shtëpi, të cilat do të diskutojmë sonte dhe më besoni që janë shumë. Më lidhi me njerë me shtëpinë. Mirëmbrëma banorë! Mirëmbrëma! Juve nuk do t'ju them më yje, sepse nuk e meritoni. Po, holet jo. Jo meritoni, jo, po si. Po them nuk ju thras më yje, se nuk e meritoni. Të t'gjoj, holet jo. Por e meritoni, t'i gjon qa po them, apo jo? Po them që nuk ju thras më yje. Yje do thras nga sot e tutje vetëm publikun. Por e qa po ndodha ty, qësha jo basë? Qësha shku ma parti aty? Egla? E, si është kjo kënga ma? Ha, mamma, që aboni se kur ka vdek njeri? Don't you wish your girlfriend was hot like me, don't ya? Ha, po për teke? Don't you was hot like me. Egla, që abon aty? Ledion, ka ardhur koha që ne të lajmë mëkatet tona dhe gjithë budalishet që kemi bërë këtu brënda në fakt, edhe për njës unë e para, nga vetja ime, edhe këta le të bëjnë laga-laga sa dun, zoti, pas të më shirë për ta. Nuk di, dhe më thonë. Poj, Lisa. Egla, rrath parë të lajë mëkatet e veta, sepse s'ka nevoj që të lajë dhe mëkatet tona, dhe nuk besoj që ajo vask i del Eglës për të lajë mëkatet e veta, me vask e mbushur plot, me spazma, me mendime infantile, por që në duke janë komplet, totalisht progresive. Ama në grua ma më duke që ti, goc, laj zhullin që ka shpirti jot aty brënda. Ske nevoj faret, meresh me neve. Un do laj mëkatet e meritoni tats, do laj mëkatet e Romeo princeshës, do laj mëkatet e Jul Kokqypi. Po si mund të flasit shumë. Se këtu s'ka burra, ka jam palaco, ju jeni gjithë palaco, po hec të shi. Burë të duket Juli të jo. Burë të duket Juli të jo. Burë të duket Juli të jo. Më mbyll komunikimin me shpinë. Njëra ka filluar të lajë mëkatet e tjerëve, tjetra flet me disa fjalë, Orit lutem do të pyes më vonë për ato fjalët e nisës cilat nuk i kuptoj. Dhe burrat kanë filluar të kërkojnë të drejtat e tyre, po qajnë më shumë se sa gratë, është bërë një mishmash, nuk gjendet qetësi. Kështu që Orit lutem me opinionin tënd na sill pak paqe në këtë studio. Po që janë këto, më ledion, që janë po në ka marë mali të gjojnë një biset dheri në fund. I vihet pika mjëherë mua betit, e filon, e mbaron. Edhe njerëzit, kur bëjnë seks,
i shkojnë deri në fund, po të pak të njëri, jo po të rotullohë kështu si kur po knaqesh edhe hiq, po na qiton sytë mërë burë, na qiton ore arbin falset qita sytë, po na qiton sytë më me këto mua bete, na qiton sytë nuk ori, e diun. Ori, të lutem jo me këto dialektalizma. What? Dialektalizma, e thashmi dialektalizma, se ngellim duke dalin për meme. Jo, më jo, e them brapun, na qitë të sytë me këto mua bete, na qitë të sytë më, oh. Okej, okay, themi dhe njerë në shpi, banor, në të gjoni, atere, në atë shtëpi të bukur, për para disa ditësh, ka ndodhur diçka, e bukur sigurisht, është një ngjarje për cilën ju banorët jeni në djeni, që ka ndodhur midis Ilnisës dhe Meritonit. Neve nuk duam të tregojmë videon për momentin, por do të komentojmë këtu në studio dhe me ju për të kuptuar nëse Ilnisa dhe Meritoni kanë bërë vërtet seks apo jo. Atere, për të zgjidhur këtë çështje, jo, më falni, dua të kërkoj mendimin e Lisit në lidhje me këtë ngjarje. Me thonë drejtën, unë tashti nuk e di a kam bëj gjo apo s'kam bëj gjo ato, po unë për vete dje po filtrojsha me njënën edhe kapa prap pas fyrën e makinës. Nëse ato hongshin kokat e veta përveç Romeos. Kuptoj, kuptoj. Atere, për të zgjidhur këtë çështje, Big Brotheri është, siç kemi thënë, i paparashikueshëm. Neve sonte në studio do të ftojmë një zotri të varit, një ekspert vari, i cili do të na tregojë të gjithë atë aksion i cili ndodhi brenda në shtëpi. Zonja dhe zotrinj, zoti Vari Vari. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma zoti Vari. Përshëndetje, faleminderit për ftesën në Legion. Jemi gati, dashur shqiptar, zbulojmë nëse Meriton Mjekiqi ka arritur të shënoj gol apo jo natën e kaluar ose para disa netve kush i ka numruar sa net kanë qenë. Atëherë, pa mburkohur, shohim imazhet e këtij super aksioni që supozohet ketë bërë lojtari Meriton. Ja ta shohim, ai zotron topin, i ngatrohet pak të përkëmb, nuk e ka klasin e Ronaldinhos, por ai futet me një stil triplimi të çuditshëm në zonë kundërshtarit. Bën ca lëvizje absurde se marr vetë çfarë po bën portieri, tundet ca ndej këtej nëpër port. Çojm pak si do shkojë ky aksion. Ai është futur në zonë. Nuk ka mbrojtës. Çfarë po do tu dashmit? Ai është në zonë, do të ka sofrim. Është Meritoni që futet në zonë saj. Po bën gati ta godas. O zot i madh. Prit. Do shojm pak. Është duke e matur tre këshin me sa duket. Po bën gati për ta goditur dhe shëllon gol! Ky është gol Vali Frymë dashmi. Spektakël. E faleminderit shumë zoti Vari. Ori nuk e di ë, se çfarë ndodhi aty dhe se çfarë u tha, vetëm Zoti dhe ai krevat e di. Faleminderit. Pëlqeu goli një herë. Më përqeu më shumë, falar, më përqeu më shumë varisht e sa goli me gjitha atë, po Ledion, neve vetëm pam Ledion, se gjë tjetër në zdim Ledion. Okay. Me le, po Arber, në fakt, mu duk një tentativ, edhe mi ishte një tentativ e mirë në fakt, se në fund fundit prandaj ka në shpi, të tentoj, okay. të hanë, të pinë, edhe, pse jo, të kapin dhe prajmin. Po, atere, e mbyllim të çështje, u zhvillon kjo çështje, dua të kaloj në një çështje të paprecedent, që nuk ka ndodhur në njerë në shpinë e Big Brotherit. Më lidhi me njerë me shpinë. Banor! Po, Ledion. Më digjoni të gjithë. Atere, vllai i madh, shpeshherë ju ka të requr vëmëndjen për çuarjen dëm të ushqimeve. Dhe ky ka qenë një rast i paprecedent. Keni harxuar 36 gram oriz, 45 gram miell, keni prishur 2 gjete sallate jeshile, si dhe gjysmë shishe uji. Gjithashtu dhe disa ushqime të tjera, si për shembull qumshti. Vllai i madh, të gjë nuk ka për ta lënë të kaloj kështu. Kështu që të gjithë ju jeni të dënuar këtë javë. Dënimi juaj është i tillë. Do të ndërtoni statujën, skulpturën e heroit ton kombëtar, Gjergj Kastrioti Skënderbeu, me 45 kg miell
dhe 36 kg oriz, si dhe 521 kokra fasulesh, që të mësoni të mos ta shpërdoroni ushqimin. E ka qenë ky dom. Kjo është pa precedent. Do shkoni në Gran Ladjo, do të shkoni 528 ditë në Gran Ladjo. Edhe këta stanë. Se këta stanë. O ta ta. O jeni ka fizë ti, e jeni me mua. Ta ta. E të mos ta ta. Çaketi. Çaketi ti. Po të çon komu. Po të çon komu. Ma mbyll ditën me regjia. Ata, kam pritur. Ço është kondi mu? Vulore, vulore. Regjia ma mbyll ditën me shpinë. Arber, çfarë mendon për këtë situatë? A dhe çfarë mendoi unë? Ka 300 lekë kokrë vezës, ka 6000 lekë kilja orizit, 8300 lekë kilja e vajit. Ori, çfarë do bëj tjetër unë? Kuptoj, Ori. Ledion, këto goca dhe këto banor, si kur ti kishin marë ato vezë, ti kishin grohur, edhe nga veza do qelte e zogu, edhe nga zogu do rritesh e do bëhesh e pulle, dhe me pullu kishin bërë një bila, po në aqitën, sy po në aqitën, po në gopën, po neve, asti i gjohë nuk në adhën, asti i parfum, po dhe të një pak të një qofte, mo, po i gole djozë e në aqitën, sy të mo, në skemi, jo. Ori se kemi përfunduar të këtot me e me vesërisht, duat më lidhi prap me shpinë. Banor, duat flas pak me Riken. Rike! O, Ledion. Pam trego pak si është situata me Eglën. Kjo, Ledion, është një femër falsë. Kjo, Ledion, bashkë me zogjet e saj, i kanë fryrë në vesh shoqeve të mija. O, Rike, amam me mëso njerë zogjet, ti du zogjet, ti po harvela. Po, ecë, o, Rike, ecë të shi. Ecë të shi. Ecë, o, lene këtë mua beta shi, po, ecë. O, Merlin Monroe, dinda vaska, vita shofim qika të trupin e bukur. I se do të të vrasmi. E, mjaft, tani, mjaft, vilute mjaft, nuk dua të digjoj më asë një komend në sënë. Zero, asë një gjë, fare, zero, fare, zero. Ore, nuk ju vjen pak zor nga vetja? Ua, ori, ore, e diti qa është rili i fytit? Po na doli rili i fytit, mi na vajti goja mbrapa. Më lidhin dhe njerë me shpinë. Atere, ka ardhur momenti të marim vesh se cili prej jush do të lërë shtëpinë sonte. Le të futet zarfi i zi. Ike, o burilik, ike. Ike, o burilik. Tim dy komisar policie, të cilët janë duke shoqëruar një personazh. Banor, kam një surprizë për ju sonte. Liami është rikthyer në shtëpi. Mirë priteni atë. O shumë revloj, ty, o shumë revloj. Ka vloj këtu. Liami është e erdhe. Ka bëni cune. Dua të theksoj që Liami ka kaluar një peripeci jo të këndshme. A i ka qëndruar 10 ditë në burgun e Tepelenës, ka qëndruar 3 ditë në burgun e Rogozhinës, dhe 4 ditë në burgun e Grave. Dhe sot është këtu në shpinë e Big Brother i lirë. Ledion, vetëm i korrigjin Bogël. Pa tjetër. Se mu së më kanë liru nga burgu, mu thjesht më kanë transferu se s'kishte më vene a nej. Edhe me gjitha të unë i përshnes gjithë shokët e qelijës, shokët e burgjeve, ku kam qenë, sepse i janë gjithë pa fajshëm dhe lirim shpejt gjithëve. Por në vecë anti, ke burgu grave kom kalu mirë dhe më kanë lonë një porosi për të përshnet dikë këtu në shpi, kanë shumë respekt për ty Egla, këtë fala nga burgu i grave. Ah, i falenderoj gjitha dhe ju them vazhdoni mbështesni, sepse ne kështu do t'jemi më të forta. Falenderit. Falenderit, falenderit. Liam, edhe të uroj suksese në atë shtëpi. Atëre ka ardhur momenti të shohim se cilin prej jush do të marrin komisarët e policisë dhe do t'a çojnë në prokurori. Po si po si në prokurori. Dhe të asjet, do të qojnë, do të asjetin këtu në studio me mua. Në lejojnë këto gabime, së është ora një nga. Ej, mund s'prej do t'i, po hika nej, hec! Ha! I për të tënë, se unë di kara te. Ha! Unë jam vandami. Komisarët nuk patën gudzim të afrojnë të Egla. U ole dion, t'ka vla i zëmërë. Komisarë o vla i në tënë, ole dion. Mirje babo. Ka vla i këtu t'ju. Me sa po shikoj, komisarët kanë marë Riken. Rikja është banorja e cila largohet nga shpia sonte. I urojmë Rikes pat shpatin e Liamit. Dhe derisa Rikja të vikë në studio me ne, dua ta mbyll me një shpreje. Mos i bë gropën shokut, se vjen bashkia dhe mbjell pemë.
Natën e mirë dhe paçi pat. A e diti gjem që kjo cilësia dobet e palatë dhe, më thënë, ka të minat e veta, se gjoja cilësia është keqë. Jo, ka të minat e veta. Sepse, në të shkuptim. Sepse e një fëmi komëshiun. Është cilësia dobet, e një fëmi komëshiun. Që shmo kjo teknik përgjimi këshu. Si. Që se do të njohësh komëshiun, birë dhe, shkoj për vizit, shkoj për një qokë edhe ja, një. Po pra. Edhe rrimet të. Drit këti po. Mbarove qokën. Pa. Kur vjen pasaj në shpi prap, ta ka flosh ke muri që është me cilësi dopët, edhe në gjondë qdo mua petë që është aty brënda. Kështu ke ngelti me gotë, që shmo ky merak. E pan, që është ky merak. Nuk është ky vetëm meraku im. Është dhe meraku ati i do vinë në skenë, moj. Atyre i do vinë në skenë. Është Fani? Teli, që ka merak Fani, do thoje ti. Teli dhe Fani, pra, ku që shioni komësit. Dojet ndaraj se s'ka mundësi. O normal, e dijet si vede kjo pun, darda e ka gishtin mraba. Qaziteni! Fani! O, oh, sa më ka marë pari! Po je, more, Fani, po ti e! Po më bërë me rakë, more, Fani. Me shëndet, mirë, i fort, mirë. Te ta jeta mirë. Mirë, o qaq, mirë. Mirë ke qenë, nga humbe fare me. Isha me pushime me Xhulja, Qaziteni. Ashtë? Po, nga s'kemi qenë. Bravo, qaq. Po ti? E, edhe unë, edhe unë. Në shpi. Mbyllëm grillat që të kujtonin komshinë se ikëm e pushime, ndojtëm një avë brënda. Qa do bërë? Po pasaj, asaj jave, që ndodhi? Hish, ngritëm grillat edhe... dola një gjiro. A, sa mi. Me jetën. Pasaj, kam pirë kafe qëto më njës. Me jetën. Kam bërë pazar. Po, me jetën. A, pasaj fundjavave ndoj një drekë shu. Me jetë. Të gjitha këtë, në tre muaj, mo Fani, një birë piva me shokët, dhe dy muaj e gjysë kam bërë për këtë birë që se piva me jetëm, se piva pa jetën, shërë! Gjarda. Gabimo që Gjiteli, ju duhet të dilni, duhet të dalësh. Ho, dola. Dola një natë, edhe ashtu shkoj, u ktheva vonë. Vajta në shtëpi, po të themu, Fani, hapa derën, dhe që mos të dëgjonte ku qedra, e ca ava shava, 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 orë po të them si mace. E ashtu duke ecur si mace, vajta shkela macen. Bo, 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 po që ndodhi? U zgjua tigri. Po, dhe që ndodhi? Mirë o gjaqë, mirë. Po ti me pushime, eh? Po, oh, ja. Ku nuk kemi shkuar? Ha. Edhe pastaj përfunduam në Bali. Në Bali? Ua, që bëgë shumë o gjithë të shpenzime dhe li në Bali? Ua, e po të lutëm tani, Gjaziteli. Si mund të rish pa shuar njerë grua në Bali, ha? Ua, 4 ditë ta gjej Bali në hartë, ti thua të shkoj u në Bali. E në të rezit kohësë. Lëra. Si shkoj ando? E di qa mendoj unë, Gjaziteli? Që ti thellë brënda vete si e tip aventurier. Po ne thjesht duhet të punojmë që të nxjerrim atë telin aventur. Hë? Punojmë së bashku. Po si, për shembull? Ja, për shembull. Pse do të qojë të ta jetë në Bali? Që ta arroja atje. Ka në Bali det me peshkaqen? He. Po që është kjo u marë këshu? E më ka, po jo. Do i djetë ta jetën të peshkaqenët? Jo, po jo, më Fani, nuk ja bëj këtë të keqe peshkaqenëve, u më sumer ato. Po, si kalove në Bali, më thuj, po lëre këto. Po që të të them? Ha. Nga kur ish, gjithë kohës. Vap, ha? Mirë, o Gjaziteli, mirë. Po dashuri, o Gjaziteli. Dashuri, ku do po të thetë, ku se kemi bërë, në balkon, në dritare, në obor, në salon, ku do? Po pse, nuk ka krevate në Bali më?
E, huo, Xhaxhiteli... Po mirë, ju nuk keni nevoj për qik dashurit të çmendur për shëmbu? Mirë, o Xhax, mirë. Po jam, Xhaxhiteli, kapet e ta jetën. Mere, hipe mbi lavatrice dhe bëni dashuri. Qa do të thot ajo pastaj ti? Do thot që pos punoj lavatrice pasaj do t'i lash ti robat me do. Lanara. Unë mendoj që të ka vdekur pasioni martesor. Sa kishe martuar ti? Një vit e katër javë. Mirë, Xhax, mirë, se flasë. Po ti, o Xhaxhiteli, sa ko ke martuar se s'më kujtohet? Uno. Kam aq shumë o fani me jetën, sa kur vajtëm një ditë doktori, më tha doktori, a e di tha që ti, Teli, bashkë me jetën keni të njëtën grup gjaku? E, po normal, o doktori, thash, se ka 20 vjetë që pi gjakun tim. Aristotel! Ha? Peshkun! Erda, erda. Ika se dëshiroj peshkun. A... Qa kërën? A, titi... Gjas me të ka vdekur pasioni martesorë, dëshirosh kokën e peshkun, ta? Ure, peshkun, peshkun, me thik, me lusk, që vjen 3 ditë era shpia. Ha... Ede... Po, pse nuk e bëni delivery edhe nuk bje ere dhe i shishëm? E po, jeta e di që unë e kam vdekit qëroj peshkun. Edhe? Miro, Xhax, mirë. Po kaloja një ditë në Mysymshyr, ka rruga Mysymshyri, edhe në i pema tje, një masi që qante e shkreta në maj pemës, njëzit kaloni në shifë, një asin nuk reagonte, mora në telefon zja shfiksit. I tha që lutem shumë, hajde se ka ngelli masi në maj pemës, zbritën i poshë që lutem. E di që më tha zja shfiksja për jo? Po si më të vizë zja shfiksja për i masi, tha, hidhe i cop salanta dhe zbret poshë të jo. Nuk e tha shkotë, se më s'ken do vi zja shfiksi! Ku jema, ku jema. Shpirti time kam qenë për Zotin, s'kam lëviz. Vërtetë? Po lëna më burore, çaj dini zjarr fiksit ju. Po rrezikojmë jetën neve, valla. Me që zjarr fikës në Shqipëri është njësoj sikur me dal për ditë para virus lakuriç me drita nerv. Ço thum? Për Zotin, aq siklet, edhe të shohim me për çmim. Pse mos e ka ndodhur, pse po e bën kshu zjarr fiksin ti? Ore djem, valla. Hë? Ishim aty ke puna me lutin tu i hongër bukën pastruesës se tha nuk mhahet mu. Për zot, qa keq e qesh? Po si mund t'i hasë bukën pas trupit? Po vetë ta, o vla. Për zotit. Kur bi telefoni, shpet kje rrugica salja, se ka ra zjarë. Vup u qumë komne, shoferi. Kje rrugica saljes? E, mër vla. Si shoferi, i rrugë dy punë. I fusim dhe në i birë për shplarja atje, se si ka gjokë kjo rakia. E dhe vup, e këthe u shishen me eks. Si më shoferi zja fikse t'u pire? E, mër vla. U? Arritëm atje. Qatë shqipëse, më hej, njerës dy njoja aty, njerës dy njoja, ky, që bërtiste, ky mërë, Berisha, Berisha, e zjarë, e zjarë. Bërtiste Berisha zjarë, zjarë? Ore. Po ku e ka gjithat zë ajë ropë zoti, më hej. Shumë zë ka po. Mori kush urini im ka Elbasoni, ore kush po zjetë anë nga Tirona si në gjëmë dhe në Elbasoni, ka për zotin. A basë, a për zotin pore. Ej. Ha? Që ndodhi? Zjarë, zjarë! Ne ndërkos kishim këtyshim, se ishim këtë mitingu, të e parkum aty paralel. O, për zotin Sapan, zjarë fiksin e ku që u këthin ta. Poshtë kusht, poshtë komunistën, rafërin se me limi. U, të pëdëthë? Po, mërë vla, ne kishim menim për të pa për zjarim 5 sekonda, për zotin u këtheva e gjeta makinën e kishin ly blu. Zjarë fiksin në? E, mërë vla, 5 sekonda. Që të duhe? E, mërë vla. Mirë kjo, po kishim vënë dhe i fotët saljes bashkohu me mu. Shu. I typë gjithë si për zjarë fikses. Pu. Por zotin, mirë kjo, po kur vje polici, na ve gjobë. O vla, thash, qa bo, vla, po i ve gjobë zjarë fikses? Qa zjarë fikse jeni ju me njërë blu, më tha.
E di që u mirë kës jeni ju. Ju jeni teknika e fonis partiz demokratike. Jo, ma jo. Ka futit dhe i qinë qaj. Bravo, polizat, bravo. Ore zotin, mori prapa i buri huj. Ore zotrisa, ku jeni se karar, zjarë ke rugica Salës. O vlaktu jeni e tërsh, po nuk hypim dot. Shikota, nuk është të mom ke palati i Salës. Palati për balla, paralel me Salën. Luto, sa shpejt, shkallë, shpejt. Ne si legena të unë gjitë me shkallë këshu, luti pyste komëshit që i këshin dalë në balkon. Me sa o metri këtu ke sa lama? Jo për gjo, po du me mori i shpi me qira këtu. Luti këshu, që e ka shpi në malë dajtit për zotit, niset për tarë në punë, që në tre pa e qere ka rrinë tëtë, si e si mos argjoj 400 lekësin ato busit. Për zotin po. Që e po pike zetërë. Për zotin e morë. Nese, se u mori flak në visa salës. Arritëm, arritëm. Arritëm flak, po? Sa arritëm ke veni qaf-qaf. Flamur noka. Bardhi e të paloka. Që për një të? Shpejt poshti sa se ka razjar. Po? Që co, tha paloka. Ne jena për lartë. Për lartë? O vla, tha shini të ri për qku ke zoti, për zoti. Zbet një poshtë ma mirë. Për ke zoti jena nista. Për ke zoti Berisha. A ke zoti Berisha? O, vlasta, e di shketi, merë shkallët ta, kaloj paralel, kjeta raca Berisha, shpëtojnë Berisha, po letë bojt qatë bojt me zjarin. Qa thuma? Po, mërë vla. E këthyta një shkallët e? Ndojgji pak mu. I vum shkallët, a i bërtista ty. Thot flamuri, po në gjitë e mund. Unë gjitë flamuri ke shkallët. Mi po filloj pak erë, filloj të valvite. Flamuri. Flamur në të po valvite? Mra pa ti ishte e të paloka, si shkop. E mori e palosi flamurin si marigoja, ke filmi. E futi këtu, mori me ecë. Unë nuk kam padla, po se si mund të ecësht e shkallët si gjilpon me kokë. Ashtu e zë paloka? Ngeci, për zotin, ngeci. Për e zotin me zjarri, me zjarri. Po! U këteva ka bardhi, bardhi ishte zbardhi. Komplet, kuarë. Në frika? O mërë vla. E pa Berisha s'kene tha, lene, lene se vi unë ke ju. O, thashe shumë rezikshme, pa maru fjallën unë kishtë arrit në gjusë më të rrugës aji. Bërisa më? Aji, unë kam pas kam pa, vla. Po burë që hecën majtë arrasës të shkallët me dy gjistët lartë, vetëm atë e kam pa. Nuk di që atë ju them. Nuk di që atë ju them. Bardi nga paniku unë zi. Unë zi, pa. Erdi, Berisha, erdi mreti. U ullën këta tre musketirët i puthën dorën. Qa thumë? O mërë vla. Më shkallë i zafikse? O mërë vla. Unë thashë, ore zjarë i kurse, filloj të më djekë mu. Po. Këta u përqafun, nesën ka i cinare, bardhi porosit i cappuccino. Për zotin. Nuk e dik, ka kamarje që i për latë. Për zotin e mërë. Ore unë se mërë veshjerë. Tu folë me njoni tjetërën fillun të shajtë, se aji ullë si manja këshu, ati ullë si manja së shu, ati ullë si manjën kështu. Vërte? Kusë është kjo ullë si manja se nga qau kaptinën dhe vla? Nuk e një të zë... Po pëse më u daska me, njofte? Po ullë si është ministri drejtësisë më në? O, sa keshë e kanë shahë atë e për sotin! Po së gjumë e folë, e kanë shahë keshë shumë! Nese! Oj, nese, zjarë i ku është, bëbun? Po, qa zjarë edhe unë këte, po i thosha, këta unë danë me njoni tjetrin, u për që funë Berisha kaloja, ne i them këti bardhit unë, që ishte në zingat pufmet. Ore, bardhi, i thash. I ziu bardhi. I ziu bardhi, fix. Ore, ku është zjarë, jo, dha, zjarë? Po, zjarë i ku është? Ja pra e shujtëm zjarë, na kiste morë modhi për liderin tonë, e putëm u për qafu me shujtëm zjarë. Qa thumë? Për shua zjarë për të jasë kove dhjatë e lartë? Për zotin aty së mdojgji mose, e kuptova se për qafu e fja. Në darke, ditë stanë lajme këj bardhi, zjarë i ne fikëm vetë, zjarë fiksin zdonin të fiknin. Qa thumë, po për zotin po, e di qa ika të shi. Ku të ikis më? Ika për zotin në shpitime se dje nga nervat e hutimi shkova fleta një se kom siu. Për zotin, ika, miru pa. We'll be right back.
me e duar trokis një kotë. Më kam futur ares shpije. Mbajt kapa e ares shpije o shtet. O shtet lesh. Po njerës i raca tonë shpëtojnë ekonomin e vendit. Nemi persona me rezik shpirit e lartë fitim prurse. Që o shpjegoj më thjeshtë, do vete në pub unë më, do vete në pub. Do qëras me shampanja, do me qëras një shokëtim. Ska me, unë bil pubi. 20 makinas për i ndjerë nga garajdi, e mbili lavazhoja. Ka që qante, lotin aji, u i varë lotin, kur do vish kapo, qarë pune ke berma, 100 limë kë kam lartë për një javë. Iku në Gjermani, ja falimentoj dhe një biznes. E sa bizneset të tjera që po falim... Po turistet, më, do vinë turist në Shqipëri? Do vinë? Do pinë malla ta. Ku shë fut? Se s'do pinë qaj malja i. Edhe rakim e 5 lega tekja. Do pinë mall? Apo s'do vinë të shikoj muzeu këtu me qyramide dhe me qypka? Seçkes. Po prish 1 milion lekë gjiro në ditë po qyras veten këtu po dal me umbje. Sponzirim do të lekat e shishës, nuk... Mirë këte, pësë folin asë bakë shishë. I këte përshëndesë që kolegun ti marë e shpia, unë ku ashtë... E, doktor, Berishe, Mira, Ribira dhe, ti dhe une në shpi, ti dhe une, të dy. Qarë, jem mërzitur, s'ke faj, ti gri andej në Zvicër për qef, ti pantere tropojës, rimbyllur si mua. Qarë, jem mërzitur, të këndoj një kenge, po të këndoj në pyrazirjo në vend. Gati, ky palati jot Berisha, mbushur plot me drita, dil për jashta ti Berisha, se unu mërzita. Hua! U shkatruam fare, u shkatruam. Shtet lesh. Mirdita? Si e? Gjende na indruan këte që na sjell ushqimin kjo bie një orë largë në sy që është agjente policie. Qarë jeme, lere ushqimin këtu, deliri vyja jeme, qarë janë të? Nuk jam delivery, së më mbanë mend. Po mirë, po të mbaja mend, do thesha kush, u kush qenë, ka së të mbaj mend, po të kush jeme. Ka i shpejt më harove? Jam dua, dua nga Vjena, ta-ta! Dua nga Vjena. Ja. Zdua nga Kolumbia. Zbësha kallë mua, Kasem. Kasem? Kush Kasem, moj? Të lutem, Kasem, mos luaj me mua. Ej, për në u prezentuam në pub. Mban mendë të takuam në pub, më qërasëm e 17 shishe shampanjë. 17 shishe shampanjë? Po, ja. Kush i pagoj këto? Ti. E se thonë pasaj që s'prikin 300 lega korqarët pasaj. Jo do shive. 17 shishe shampanjë? Ja. Iqë së të mbaj mendë. Iqë, vazhdo, vazhdo. Ti më the që je Kasem arkitekti. Arkitektunë? Po. Ti kishe bërë operën, ti kishe bërë muzeun, po, ja, Kasem arkitekti. Po, edhe unë të pyta po këto tatuajët në kokë, edhe ti më the që ke fituar tenderin për 2 projekte shatërvanesh në Korçë. Po! Edhe postaj ti më the që i ke vizatuar këtu që mos të të vjedhin i den, po! Kasem! Më thuaj pak, si u bënë ato shatërvanet në Korçë? A kanë dalë kështu? Më tregu pak të lutem! Ja, të kujtojmë një sekundë. Po gënjem buri për një femër kajtë shumë. Po që ne unë arkitekt, unë vërtet bëj viza, po i fshi shumë shpejt me unë dhe mare punë. Pastaj ti mu lutaj shumë. Unë? Pa, sa ne të dy edhe fjetëm. E mëse gënjeti gënje, po i fjetëm neve të ashtë, Lena përkallë të ndë. Fjetëm neve, e qarë bëm neve para gjumit?
do me thë... Shpifje! Jo me jo për i klera. Pa, pa, pa! E ditja për e di unë atë pun? Që është kjo pun e ditja për e di unë atë pun? Që është kjo pun që e bëjnë dy veta edhe e di vetëm njera? Ka mundësik që shkuje mërë kasi e misë më shkon me fytyrën. Ta shi, unë o do më këtë zënë gjumi, o do kemë thyrë kurizin. Ha, kje para ishte, pa, o të zuri gjumi. U që buri lodhur pas kam qenë për koktime me dhe se zënë gjumi. Edhe, a shi rëndishe, sa unë nuk, unë dështira karatrecin. Por ja dola, ja, ja dola. Një sekundu. Unë vuaj nga një sëmundje shumë e rallë. 11 muaj të vitit u zbaj mend asgjë. Fare! Përveç se kur vinë makinat në bankë me leka dhe muajnë e zgjedhjeve. Për të tjera ti zbaj mend asgjë, unë fare, ik, lem rata, shik. Po mirë, po kur më qove ti në rinas mua, në 7 mëngjesit, a të kujtohet? Më qove në rinas në 7 mëngjesit, edhe erdhën edhe shok të tu me 4 makina, së ti ishe shumë i pirë. Ha, të këtohet? Si e kështë e priti me? Dua. Mos më këthen, jam Dua Lipa, moj. Që të kam për të respekt, se s'ka mundësi. Kësem! Unë pas kam organizuar të shëshërinë për ty. Ajnë minit, Kësem. Unë ruaj poezin tënde. Unë poezin? Po. Poezin që ti më dedikove mua. Qike këto buzë? Si qërshi, këtë sy, si uli, dhe këtë trup, peri. Dhe këtë trupi si e keq? Në sytë të u shok, lumë të rin, dhe në gjinë të tu, dashurin, yti, Kësem. Ja. Po qarë ke piro, delë qarë ke piro. Edhe i thashe Kuranit, mos e hapë mali se po hape do e pështysh, do më zera napula. Ja me Kasem me poezi. Mos e ka për Kasem tre beshina këte për kokti me qëre unë këta poezi. Kasem, të lutem, mos luaj me mua. Unë ruaj edhe diçka tjetër të ndën, shumë të rëndësishme. Që është? Jam shtatë zanë. Po unë? Si ti, po qëne ti? Unë me që këtu, po them. Kasem, po ti e baba i fëmijës. Unë baba i? Do pësh baba, Kasem. Ajdo, Kasem, ajde. Kasem! Si pas disa studimeve që janë bërë sot bot, inteligenca artificiale është bërë shumë rezikshme, sepse mund të zvëndsoj një riun. Por në fakt, inteligenca artificiale, kur vjetë për balë një një riut vetëm, në rezik është inteligenca artificiale. Për më shumë le të ndjekim Nasi Gjymi! Tuje, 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 pula, te, te, tit, moje, tuje, tuje, tuje. Ah, moje. Mirë më njësë, Nasi. Mirë më njësë. Na bëjna i në kafe me që bë. Me gjithë dëshiren e madhe për të ndimuar, por e kam të pamundur fizikisht të bëj një kafe për ju. A bash një ravash e nazuri, ma ben do të kafen apo jo? Do dëshiroja shumë, por si që përmënda dhe më lartë, unë vetëm mund t'ju këshiloj se qëfar specialitet i kafe e mund të pini. E ben do të kafen apo jo, moj? Jo. E për hatë shkretet, se më ngritë e nevrat, se s'kam pyra s'kafen. Ju këshiloj të qetësoni,
Me se mund t'ju ndihmoj? Me një kafe na ndihmoni dot. Nasi, sot më dukeni pak i acaruar. Kush është i acaruar? Kush është i acaruar më? Kush? Kush është i acaruar? Mos dëshironi t'ju bëj një seancë yoga? Se si mbyllet as buqa. As të gjonë fare se qa i themun. Moj, a të gjonë ti, moj... Moj, si e ke emrin ti? Inteligencë artificiale, shkurt më dhërasin, AI. AI? AI, uj. Qa shi emrë me, do të bëm emrë në ti, do të bëm emrë tjetër. Nëse dëshiron pa tjetër, si do që të më dhërasësh? Për shembull, jam thejti ca emra. Po pa tjetër, ju mund të zidhe me disë emrave, Suzy, Ruth, Angelina, Jennifer, Kate... U, avash njeme se si jemi në Hollywood në këtu. Shkip, moj, shkip. Shkip e dua emri, së kysh po flet. Për shemu, mund të ma japësh një emër, mjep një emër me fe, si fëllenzë. Me fe. Pa. Po, pa tjetër. Ju mund më thërisni Fatmira, Fatlumja, Fatbarda, Fatime, Flutura, Flora, Fjolla, Parje, Fiksime. Bë se na fiksove, duro. U dhe ta thash, fellenza! Aha, e keni fjallën për thëllënzën, zogun. E, unë zog e lash, mba se është bërde kloqë knash. Pa tërë është me thë dhe jo me fë. Nuk e ti u në sapaport me feka, fe, lenza. E me gjitha të, zogu për të cilin po flisni e ka me thë. E, më më ngri në vratë se të fika. Mirë, dëkort. Atëherë mund më thërasësh nga sot, fe, lenza. Osh. Po, më thoni. U, po më thoni, ku fletë fe, lenza këshume? Ajo, kur i thërës që jo fe, lenza e me të thoshe, qa pëna se këri? Qa plasje ke? Nuk më rezulton asë një kërkim. Qfar do me thënë, qa plasje ke? Mos futet në kuadrin e shakas? Po qa shakaja, thoshtë me gjithë shpirtme, qa plasje ke, rej! Qa shakaj? Pas ka qënë tipi sërt, po shaka bënda? Jo, këshu kur ishte me të mira të shkrinta jo dreq. Unë baja barkun me dorë, ishte dhe e bukur shejt tanka. Nga tingulli i zërit duket sikur të pas kam betur me rak akoma. Jo, me jo. Jo, me qëra lafi. Se ka diçka tjetër që mund t'ju ndihmoj? Qa pëshemu? Qa plasje ke? Qa theme? Ha, tash të bëja shaka me shprejën e fëllënzës, me që të pëlqen. E po, riurt më naha shumë në kone lirë aty. Riurt, ikë më aty. Po mirë, le të themi, ti Nasi, sa vjeç je? 37. 37? Pa. Nga bisedat me Naqen, bëj mend që vjet ke qenë 38. Si ka mundësi tani 37? E po, që kur iku fëlleza më ka marrë për poshtë. Nasi, je shumë i lezeqëm. E di. Me gjitha të... A do të dish diçka rreth thëllënzës me f? E bën do ti? Pa tjetër, qëfar do të dish? Po mirë me, ti kësh e bën, shikon dorën apo me fligjon? Nasi, të të pyes diçka? Më pyet. Si mendon ti, kush është më me fat? A i që dashuron, apo a i që dashurohet? A i që ha dhe nuk shëndoshet. Kjo nuk është përgjigje sakt, mendoj. Rimoj riurt me për femrat, kanë 4 buzme. Dy që të hapin probleme, dy që t'i zgjidhin. Po i këtë pim na i kafe bashkë dhe t'a trekoj u t'ky. Ndja të mitë për në vime, shisa e bukës për sot. Falemdej. Sa i mirë bërë, ja. Onem. Më të. Duke mirë? Shumë mirë. Po, dhe jam gati për Lesovik. Prafti. Po, më bënë më rakë, së në këndë nësë një shpreje sot. Vigjo, si e shpjegon t'i një shpreje të tipit, në qovë se nuk të troket fati, më mirë ndërtoj një derë?
Po që ke këto aforizma marangozësh? Tani, unë po ta them se kuptoj unë këtë shprehje. Si kupton? Që njeriu e ndërton vet fatin e tij. Po nëse nuk të troket ky fat, si? Po tani bie që se ka më fajin dera, po e ke fajin vet. Se ke fat, po e ke të zi. A e kam fat, e kam zi. Si familja Astari shdo vitani nëske. Do më thonë tamam, fati i familjes Astari! Hej! Hey. Dedi, për që e ke liv ashtu po lutsin, ma? E kam liv se nuk do me ik! Si, ma, si? Pre, Robi lidhet kur do me ik, jo kur do të ri. Që ke lidh shumë më raf pika motrës? S'ki dhe mo këtu, s'ki dhe mo në shohë. Ua, a je mirë? Mirë, mirë jam. A mund të thush qik qa ka bërë që e lidh ashtu? A, pa i sotit të shi, se s'kom nerva me ta shpjegu dhe ty, se s'kom dy orë të ja shpjegu për terët. Po të them me dy fjalli. Ha? Takoj rastisht një shok para tre mojsh. Si je, qa bohet, qa thon punët. Jo, fal! Si je, qa bohet, si janë nga shpia, qa thon punët. Ja, këshu ka qenë mua bejt. E seriosisht e keti me dy fjalli më the. A mund të ma thush me dy fjall? Po the mund. Ha? Do të ma doptoj. Qfar? Po po, do të ma doptoj. E mora vesh bolus, po pjes dedin. Qfar the? A mund t'a digjoj dhe njën nga goja jote këtë gjithë që sa po më tha Boluci? Thuaje, thuaje! Do... Ama nuk t'a nëzë goja, thuaje! E kam të vështirë të them. Për t'a bërë si veprim, nuk e pas këtë vështirë! Nuk e ka të vështirë t'a bërë si veprim, jo! Thjesht nuk e shqipton do të, se është ignorant! A mërë bërë këtër! Do t'a updatejmë! A jenë të rezime, për qa është këtë kompjuter që do të update-osh më? Si më do adoptosh Borlucin? Shht, hajde këtu. Ashtë më mirë për Borlucin, dhe shumë herë më mirë për ne. Plus është super mega kesh për ata që do të adoptojnë. Dede, a kesë e si që nga mirë të largosh Borlucin nga shpia? Jo, mu, tua e flenë plaka, të shpia re ka krevatin e vetë. Plus dhe ne nga lirojt e që këvem guzhin, tena ku musjel. A tje doj haj vaktet e pjota! Jo qalin me nga dreka! Shu, kemi mundësi që ato që lejmë drek t'i hajmë darë! Qa thu, mo, dedi, qa po thu? Pa jesh dha i im. Po, po hiku a i. Kush do nga blej bjurej që neve në mëgjes? Kush do nga laj e në të neve në drek, o, dedi? Po, kush do nga ndroj stacion e televizorit në darke, o, dedi? Të cili do i shvrështi nervat nga mëgjesi të rindarë, të cili? Shpesha, me ndoha fat gjatë, nuk menohet sot për sot, menohet sot për sot mas dite. Pastaj, ata që dhe marrin, janë familje kanur. Qëmë? E kanur me që kanë. Ose kamur? Pa hema si ato janë. Plus, do të qojnë bërgderin në një shkollë private. Shkollë private? Pa me bërgder, pa. Se këshu familje janë ato! Fëmijët ishe shkollë private! Kanë shpi private! Kanë biznes privat! Edhe në telefon të marrin me privat! Me privat! Me privat po marrin ata! Ano! Ho, zotri! Ho, ja, këtu jemi! Bogati! Bogati se po vitë marrin! Bogati! Erta! Po del të shkalla! Ku jeni ju të shkalla? O, tani! Nuk është Terezia i. O, tani! O, kur? Ika! Ku do ikë, Shëbolius? Ku do ikës? Do ikë nga kjo shpi! Do ikë gjej familje tjetër! Po, një familje tjetër po vjen të të marri! O! E të shanë, do ikë të më qifën, pra, kjo mos më gjej! Ku? Do më qifën dolap! Ku kemi dolap, ne, Babolius? O! Do më qifën mrapa të deres, pra, që kur sa të fundet ato, unë t'ikë t'ja të vëz vrapit! Mirë, shko, t'ke gjenë motra! T'ke gjenë motra! Në të mirë, motër! Nësë bëjë me rakë për mua. Aj që drusa ka mongër unë nga babë, jam ka ditë për jetën. Doja dalë! Motër, e mba në mënda të bluzën që ma dhe mua për të fjetur gjumë. Po? Ta kam falë. Mos të kërkoni, motër! Nuk të më gjeni. Në bëjmë vetë gjallit ditë. Unë kalojnë 30 vjetë.
Një gjë është e sigurt. Mund të vi çanesa se mund të hat bukë. Ika motër. Ha! E vi gjo. Jo tani jo, le të bëroj. Si babi. Që shishe në rakis. Shisha në rakis, sa herë ka gjithë boshatisur, ta kam derdhun. Thuj babit që sa herë kemi ikë për vizita, edhe ka ishë këpucin din të gishti ka qrapet i grisve, ta kam grisun. Lere, po ljusë më svaçdo, më lere. Jo, do flasë, jo. Do flasë, do zbrazëm, se ti si jam, me trauma. Ha, ha, ha. Ja, tani më dhe në trupi, më duke cikrun pizë kom. Po, të ta bëjmë njëshë, vula, vula, po mësë flishë më këtu me familjen. Hajtëni, zotri, urdroni, hajtëni. Dua t'ju prezatoj me familje time të madhe. Sa bukur. Kjo është vajza ime. Ky këtu është divani. Për bakam televizorin, banjo është atje, gjithë është dhoma, ka që jemi ne. Zotri, zotri, neve na intereson djali. Ku e keni djali? Po më ishte djali. Ja, ja, është, kjo këto. E për qa intereson e ka që shumë për vlajnë tim ju? Sepse djali ju një vogël ka ditë lindjen dhe a i ka shprejur dëshirë që ti bëjmë dhurat për ditë lindje një vëlla. Falë, po pëse nuk e bëni vetë këtë fëmi ju? Se se bëjmë në zemër? Ka shumë të drejtë, shpirt. Në fakt, keni shumë të drejtë. Por kemi frikë sepse mos na del vajzë dhe djali na ka kërkuar një vëlla. Për posë kësaj, djali ju ndoj një vëlla më të madhë se vetja. Pse e sa e që ke djalin ti? Dijo, problemi është që djali ynë, në fakt, do një vla më të madhë se vetja jo në mosh. Po pra. A i do një vla më të madhë se vetja në... Në pesh, në pesh. Në përmasa, në përmasa. Po që rëndësi ka kjo? Rëndësi ka që barkë të... Barkë i fëmijës tim nuk do jetë më bosh. Po këtuaj nuk ka të ardhme. Në fakt, është e vërtet. Duke qartë që varfëria këtu është e të skajshme. Ekstreme, do thuja ekstreme. Jo, jo, këtu ekstreme kemi da gështirene. Falë, po, se nuk pysin vetë zotin e punës, a do të vija, po jo? Më falë, kush është i zotin punës? Unër, unë, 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 au, që më thu? Harë për mu, jo për ty. Êshtë djali, djali. Dhe të di, Gjaxi, pse mund më adoptoni me zorë, kur unë mund vitë të lujke shpia ajo dhe gjithë ditën me djalin tuj, dhe ditë të lejnë darke rëhatë e plakat e mija. Djali, djali që nga smart, që nga smart. Shumë i lezeqë. Nuk mundesh do të djalosh të bësh këtë gjë, sepse djali ju një vogël për momentin po jeton në fshatë. Që të vore? Do të që dhunë jetoj fshatë? Ne këtu Shqiprime si bëjtojmë qëtetë, ja do të jetojmë në fshatë ashtë. Po jo, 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 për momentin jetojmë në fshatë. Sa të bëjtë shtëpia që po bëjmë në qytetë, shtëpinë e re, ju do të jetoni në fshatë me gjyshërit. O ku që ka ky fshati, e që ta tim? Ky fshati nuk ndodhet në Shqipëri. Ky fshati ndodhet në Zvicër. Në Zvicër? Është një fshat pranë Gjenevës. Në Gjenevë? Erdo! Hiko! Vazhdojmë? Vazhdojmë. Po lutë, prit! Prit, po si këqen motra, se duat të në gjithjarë! Prit! 38 e ka numrin e këmbës motra, i palë kam bale, kur të shkosh. Mirë, ikim! Po, nuk do të takosh babajnë? Në vërtetë se, gjithë kjo situatë, në hutoja dhe do të takoj babajnë. Po pra. Po! Biri babajtë, ikim! Po, zotë, gjithmonë këto lamë të mirat janë shumë të dhimshme. Takë pushin shpirtë. Shumë, ikim! Ikre? Ikim! Ikim! Ja, mos qa fare, mos qa! Fare! Mos qa, po sepse vete për zure, po lutësin do e t'ikte. Ora, ka mundësi mos të t'i gjë këzëri fare. Ora, po qaj nga këzimi, po të temë. Shpirt,
Shiko sa e dhimshme është. Shiko se si qanë babai për të birit. Unë të them të drejtën, nuk shumë mirë nga larkë, por arrita të gjoj. Qënë ka të merë, të merë. Jo, jo. Nuk mundem t'i ndaj këto të dy bashkë. Nuk mundem t'a ndaj prindin nga i djali. E vërtet, zemër, jo. E vërtet, shpirt. Nuk mundem. Atëherë, unë mendoj që ti është mirë të shkosh tek babai yt i vërtet. Ku shkore? Shko. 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 Shko tek babai yt. Ço thore? Shko. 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 Si shkore? Po shko mor djata, ti tani të lutem shumë. Ti ke zemër. Po i sekond, po i sekond. Po çfarë të thoni djalit tuaj? Po mendoni për djalin tuaj, jo për mua. Oh! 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 Pa erdo, qërë! E harrun! E të ne harrun, o së tri! Opa, opa! Nuk më harrun, ja! Thjesh në drun me një dhe s'dun të me adoptojnë ma! O si më rëndzore kokën ka shpejt mërë mizerje mërë! Po si mërë nuk durun do të asë një minutë, a e kupton që a heshën gjithë vitin me të? Mirë! Një avë, mo, një avë, një avë nuk rije do të një avë, sa të mësilim ato kam balet. Mirë! Që si më ratojt? Po që më ratojt ashtu më, ke për t'la rejnë të drekës, që më ratojt? Për para se t'la rejnë të drekës, do laj haqet e rakis që më ka dërdë edhe të qorabën e të krisme! Gjem, pa. Mund më thuash çfarë i lidh bashk shpejtësinë dhe mërzinë? Po, këto të dyja vetëm po i lidh shkenca, se në gjë tjetër? Një, ja, po ta formuloj ndryshe pyetjen. Çfarë mund t'i bëj bashk një kampion e Evropës dhe një kampion mërzie? A, kështu më mërzit mua. Po pse mërzitesh? Pa, kështu më mërzit mua, mërzit edhe ato që do vi tani. Kë? Po braçën kë? A, kështu më mërzit ti mua, Gjem. Po ç'është kjo këtu? Po zhate, Hello. Po këtu la robat apo gotat, me kure mbarove i lachin? O, oh, ajo ka njërë që ka mbaruar, unë e kam holluar me ujatë, ku kishte? Si sigur e nga Gjirokastra, mavri. E po shiko holloj edhe këtë javë me ujë, se javën tjetër kemi budget plot. O, shu që që lirove ti. Po këto tjetë së dyshat ku janë njërë? Ha? Ato i kam pirë njerëzit, i pi shumë ato, shumë. Po zhate, këtë tre dit ka zhuar njarko. Mamo, na, na, si shbëhet këtu, mo? Ha, mo? Mo, tani se lava, mo? Që janë këto gjurëm? Braqja fantazma. Onë se diskuto. Lënare atë me këto ti, moj. Ore, Meri ka lëshuar asë modeus një vërdal, onë se diskuto këtë mua betë. Lëse ka fatë dhe ndër të keqës o tërnatë kam qarëve, lënare atë tani me këto ti, moj. Shbëhet këtu, mo? Gjurëm, mo? Se që më kaluj një avë, shushate? Po që, ore, gjurëm, po të themo, ore, pra, këtu. Hajta mbyllim, Një lokali, jo, jo, nuk e bidhë lokalit ti. Mua s'u ke dhënë lekët ju, mos më tregon mua bidhë lokalit ti. Jo, jo, do më japësh mua zarfi e shilti, hajde aty. Ço zarfi e shilti do ti, mo, jo tre ditë kokë mo. Ai tash. Mo fan, mo fan, shiçi. Mo fan. Luisa Gjeka. Po kampione. Çfarë? Po i çmi vrapa ndej tej. Ua, e, ta ndirim çik në folio se Uno, do t'hapim pak rëmë. Ha? Ua, qa emocioni e po të mbite dhe kampion e boksit lokalin ti mu se kësha. Qa boksit, ma? E, kampion e... E mundjes lokalin se kësha. Qa mundje, ma? E mu e kësha, e di unë... E atletikës, o. Aaaa! Ua, është... Bravo. është deri matë të vitë lokalin. Qa do t'jelë për t'jelë, t'apisht në këmë? Një kafe në kërko. Direkt, tani. Ua, qa emocioni, sa të më falë, është se nuk i gjithë nga di. Është andej tualeti, se shumë po përdridhesh. Nuk duat të mëftojnë muskujt, sa të pres kafen. A, mirë. Po, mi jep do të lekë ndorë se ti po mike me vrapajtë të të kapun. Ha? Pa... Sa që ti mati makina, se i paske më kruaj. I, futja një vrapajtë, mos për to. Hajtë. E, hey, zhate, a shikoj që i kafin tu se mos bje sa të vetën tualetun.
Sa vetë unë karta, mira. O, brat që po, me atë vrap që bën ajo, a zinxhiri nuk do ulesh ti po, ha? Ha, moj, bol tani, prit atë serda, moj, një sekundë. Mirë, ha. E, o, brat që erdi! U qaj, kështë e lë makinën dysh këtu? Të rëthrullimi, ma. Të rëthrullimi, topi të vën gjoba, moj, ma, sa aty, moj. Te i durësit, brat që. Dë durësë? Durës, ma. Shqyqy që s'të ka kap radari për kokë të plaku se do të shqy... Do të kështi marë aksletet. E, na... Me gjithë qorate. Na, po, deri në durës me qaj ikën ti, me motor apo me biciklet? Êshtë gjasë të tresh kjo, është gjatë, nuk është mi në pjanë gazi si puna jo dhe muaj. Por i urda ikë dilan dhe. E, minë. E, si unë se jam suar të rinë e këmë, do ulem i qikë. Të marim qikë vetën, e? Do ulem. Të ta bini pyetje pa të... Kafen time, mos më rrështë. Po, dyre kafen e ke këtu, moj. Bire kafen këtu ti, moj. E pive ti? Jo, mu nuk e nga të më bafare. Të ta bini pyetje pa të bezdisur, e? Po, bëje. Si është t'jesh kampione Europe? Që ka është kënajsi, është përblet puna jote, djersa jote. Sigurisht që është. Po, rekordin më të madhë që ke mbajtë rukëshu në vrapë, kush ka qënë? Mi madhi. 3.000 metra me pengesa, 9 minuta, 11 sekonda, e 31%. E kuptonu? E pa parsh. Ti thua tani do me të në 3.000 metra për 9 minuta? Dhe me pengesa. Me pengesa? Imagino të futet në Big Brother kjo për 3 muaj, e fiton Bigun për 1 muaj. Ua, për kohë të plogë. E, po mirë, me që e ka që shpetë, da bide një pjotje. Me që gjithë rastin, e? E martuarje? Po normal e kushtë të vjen do të nga më braba ty. Ty, sa bëjnë qunat të të flasin me vete se ti ke ikur? Ja me martuar me sportin. Me ke martuar? Me sportin. Me sportin, djali kujtë shku? I federatis. Me sportin, bratë që me vrapin, me këtë që bëj. E mora vesh ti i thua tani i bje që unë të martuar me banakun. E kështë i bje? Sporti është shumë gjelozë, nuk le shumë kohë, të manjë gjithmonë me vete, s'ka ko për qefe. E po është ka gjelozë lere, nuk e që do. E që do, kohë. Po vra, bëm për dita? Për qënë këtu, gjdo ditë, djerës, lodhje. Po duke, sa ke djerësit të shi, shkot të kaj ke zëri. Në të plaka mua, kur dhe për vratë dhe vish kanë atire, të se doftojsh. Edhe ti po të gjënë mua, vish në infanel leshi, dhe djerësit së shmirë të nëzirësh. Po, këto medaljet e arit janë vërtet arit, apo i bënë kojta? Sigur jam arit. Sigur ishë arit, vëtën bas arit vrapoj unë bratë. Po pëse nuk ka përna i argendarit që kështë aty lartë, është një të pazariri? Gjo mua, e ke mirë, apo nuk e që... Po mirë, po... Se po të bezdi, se të më falësht, mos ma vire. Këto medaljet ku i leti? Në shpi, kam barë në përmure. Po pëse nuk i shkrinë ti bësh varse? Shkrinë historinë, thëti. Po kjo mirë që të kapë me vrapo, po kjo të kapë e fjallet nuk e që a i thua, pa. Po mirë, që të bide një pëtje të fundit e të bide të mua vetë. Dhe një mund të bëjsh. Tani që të vesh të olimpiade... Paris. Kur është në Paris, është në? Në Paris. Do në sesh në një gjë, me që... Me që se kam gjën që ka ullë janë dhe. Po, se në të e gjëndarin të zgjerojmë dhe pak. Do s'jel medalje Aris. Ski bërë? Shumë më rëzit, muadhi. Po pëse? Unë thë shëna si është në Europa, në i palacetë, në i bluzë, në i gjemë, në i varse, serme. Ha? Lejërë, që ku temë, ku ti themë dhe unë, kjo po të dha, po... Shko tani, të themë dy fjallë të para. I ka atje ku ke për të vajtur, në nderos ishtë në kenderuat, të jemi gjithë shqiptarë me kokën lartë. Tani... Unë, tani, me këto këmë që në kenderuar ti, unë nuk të apudhë do të këmë, po dorën të apudhë. Të uroj suksese. Po shate! Hajde foli Luizës, moj! Hajde shpejt! Hajde jepi dorën tjetërës! Ku është, mo? Ku është kjo, mo? Tani shiko, po e kape në levan, se nuk e ku e kape... Iku, ha? Iku, nuk e qepër, hajde e mo. Mungesa e punëtorëve ka bërë që shumë biznese të futen në krizë, dhe ti trëmben
një fluks të ri turistësh në 2024 sepse kanë frikë nëse do ta përballojnë apo jo. Po, shumë vërtet. Në fakt shumë biznese e kanë këtë problem. Përveç agjensisë Moli Travel që e ka zgjidhur edhe me infrastrukturën edhe me forcën punëtore. Po çka kanë zgjidhur ata se vetëm një punëtor është? Dhimo. Po pra, po se një mulin ti. Se një mulin ti që ka vënë Dhimo në shkreq që ti bëj të gjitha, edhe shoferin, edhe guidën, edhe përkthyesin, edhe exchange-in, Muli dhe Dhimo e mbajnë agjensinë. Ndjeki Mulin dhe Dhimon. Nuk ka mundësi, me këta punëtorët po luaj mendsh, po i trajtoj më mirë se kalamojt vëlla. S'ka mundësi, të bëj presion, ta lash punën. Ç'e ti bëj? Ç'e ti bëj? Ç'e ti bëj? Ta shika ik me The McDonald's fotografoj Shqipërinë, me mësjell foto të bukura, dieta diet. Leku lek. Po ecë më vëlla. Po ecë më. O muri. Po ku je, më vla, ku je? Ja, ku jam. E, pash! Qa je, qa po po? Si ku jam, më? Ku ishe, më vla? Po i bia Shqipëris rrëdhe pëqak për foto, këtu era po qeta cik majat. Ka mundësi më... Po shëndetje! Bonjour! Erdi turisti parë! Vinë Fransa! Ju jenë ata që bëni guida për në Shqipëri? Ne... Në bërë 15 ne, dy jemi. Ne jemi ata që prejnë guida turistike. Do të qikosh Shqiprin. Ui, po. Pa tjetër do të qikosh Shqiprin. O muli, po ti di Fresk ngele gjithë jetën. Po dhe më di frëngjishti? A Shqip, idiot. Shqip, pa. Shqip, pa. Ta shi është frëngjisht. Bonjour, monsieur. Non, monsieur, madame. Madame, të nga trova. Madame. Duke si lo. Në rast e dukem. Ja, po dhem si... Ka rasti që dukem, që ka ku? Po dhem duke si lord francez. Pa pra si lord. Tregoj qik Shqipërinë të që punë nga... Do të qikosh... Po, pa tjetër... Ma të regoni... Në fillim do të tregoj ka... Me zi po pes! O? Dhimo? Më duke të s'pas ka ardhë në pas Shqipërinë... Hej! Do të tregoj ka katalogën, po të me... Katalogën... Kemi gati katalogën që kam bërë unë në për... Më sfoj... Foto një! A? Pëse s'hapët? Qa ke fotografu? Një mu... Qare? Për këte mi more dy dit dieta ti muhe? Ej! Ku i qete? O i qete një të mathë, mu... Ku? Mullar! Aaa! Mullar, ja? Dy dit dieta për këtë mullar këte po vetë ki shpia dhe fotografu! Që du të... Që është kjo më? Që është kjo Shqipëri? Kjo është Shqipëri? Lërgo, s'me vesh! Ja! Ja! Galaja! Ua, sa buku! Ta përqen! Më përqen shumë! Jej pu shumë, idiot! Ja kë përqenu! No! Më përqen muhlari! Muhlari shumë i buku! O, mull të kanë gullë! E që ditëshme, era parë që s'majti frena. Ku është fotografua, mullahri? Ku është fotografua? Ku? Pse më duke shumë kurë, shumë... Francezët e ka shumë fleksume këte. Francezë, ui? Po thosha, pëse më duke shumë kurë, shumë... Kurioze, pëtëm. Kurioze, ui, me... Ha, do të më shumë foto tjetër. Asë një foto, largo. Ja, ku kemi foto tjetër nga Shqipëria. Butrenti. Mrekulli! Butrinti, kam të gjua për Butrintin, po duat diçka më originale. Una mosh pleshtat e Butrintit e. Qa originale me? Ju francezët s'keni lonë gjo pa pështu e pa vjedh, ku kam originale se Butrintit me? Bio, shqiptare!
Çaj përçek eksa. Po tekilla, kjo do të çovi. Më fal. Mund të më falë. Do të çovi Shqipërinë tjetër. Ja, të gojë një foto shumë të mirë. Ta shohim një foto. Ja. Oh, sa buku! Më pëlqen, më pëlqen. Këtu dua të shkoj. Po, kjo kësh dy, është dy, është dy, dy... Dy dele, tre shimpari. Jo, jo, a jesh dy, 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 dy bek. A beku, dy beku. Sa e vështi kjo francese, duke në gjom grë. Do, një foto tjetër, një foto tjetër, se kështu e do shhh. Po? Mos, volma. Ja, tu shtypet rushi me këmbë i pjallë. Sa buku e dhe këtu do të shkoj. Që? Ja, dhe këtë tjetër. Ja. O, sa buku. Kjo është djathë në shk... Po se përbalove, ma lej mu këtë pjesë. Jo, jo, thamë në shkulli faqin me mëtume. Po se përbalove... A, po jenë me këto foto të marume. Si të apëm? Se s'jam vetëm këto foto. Ka dhe foto tja, se s'do pufesh vetëm ti. Unë jam vegan! Qa e timi vegane? E, ui! Që në zitu? Qa ati lëvore pëmëshe? Vegane, thot! Kjo është tradita e unë qërdeti, pulteti aty! No! Nuk të pëlqen? No, no, no! Vemi tjetë hërë! Treta, ui! Oh! Ky e ti? Ky e ti? Qa shko? Po unë jam... Qfa po dhe? Qa po bëj? Ah, filloj të pëtë dhe ma. Qa po bëj? Këtu jam në klub, po që ras njërën. Mund të më pudhësh direkte këtu? Ah, mas ka ha! E mu, mu, mu! Kësaj, kësaj pëqen mu! Eh? Të përqen mu mullari, jo mulli, mullari, mullari. Mullari? Ta njën, ne të dy do ikim, do bëjmë se... Qa në përqen? Do bëjmë se setin e dytë të fotografive. Ha, hajte mu, hajte mu. Thonë se takimi rastësor me një libër të mirë mund të ndryshoj fatin e një njeriu. E me gjitha të, takimi rastësor i një libri të mirë me North King mund të ndryshoj vetëm fatin e librit. Ndjekim North King! Po si në laroft? Sa zgjina, është mërzit Migeli se vdis? Ishtë i rirë, opta? Po kështë tha lullet të rinis, sa vjes ishtë? 98 vjes! 98 vjes i rirë, o sërë, se i të folë? Po sa në ta familja vampira si jetojnë 2000 vjetë? Nese, po sigurisht po unë për Migeli në shkrija aeroporti në fenomen, nuk do shkoj unë varim. Zbohet fjallë, vetëm se kam lënë në... Zetin personal për vaje filtra, kështu se dhe i kima avion normal. Po, po, sot bëj rruga, ropt. Po, po, unë këtu jam, shiko. Po, se dio 4 orë, ta shpër të presë, sot hapet gjeti e po futëm atje. Më falë, më falë se isha të fullë, si e. Okej, sorry, nuk ka problem se edhe unë nuk e kisha menjen, po shikoja për gjetin? Qaj të folë, mara. Po shikoj për getin, geti ta kjetë për derë që e shef ti me lepërush. Ma di unë propozoj, mos ta shosh, his ti getin, po geti të shof të Europë. Thank you. Ska gjarë. Je, shumë i sjellshëm. You're so funny. Sa? Sa thot për? Funny, këshu, shaka gji, cool i lezeqëm. Ha, rafshëft, rafshëft. Rëfsh, vazhdo, vazhdo, shif geti, s'ka problem. O, si kanë, shiko, kur ta lash Rolls Royce-in, mos ma laj me uj normal, laj me uj me gaz. Po, me uj me gaz, me limon, fenomen. Po, se e nane, la parosa me la, me uj normal, si esbet? Jali,
Urda. Mua nuk më bëjnë përshtypje këto, makina, gjërat e shtrejta. Jam vajzë me këmbëm tokë, e rritur në fshat. Nga fshati jemi gjithë, pse, ku kujto se ka lindë, mes Parisit, edhe nga fshati këna lindë. Por ama, jemi si ti, fshatar të azhërnum. U, me se më kujtove fshatin, në falje, e se pëndërhy ka shumë, e se kam harru i gjo. O, Alfons, kam harru gomarit. E kam harru në blok, o, zigat, kur zirum. Po, me rësojt e vila, mos më lati se e kam merak. Më falë, por të të bëj një pytje? Po, le porush. Keni gomar ju? Po, kam i gomar, nuk është gomar normal, është special, se është i shartu me poni dhe me kalë. është këshu limitet e dishën, ja kam ble një bilioneri arab, është fantastikër, hanë vetëm pomodorini dhe pinëshisha, gjithë ditën. Qyqja, po kësë qenë ka gomar, qenë ka Luan, e pas ka koston civil? Por, ta bam civil e ka, po i kam sheft, jam këshu kanibalist, i kam sheft kafsht. Këshu si thonë. Animalist? Po, feminist. Edhe... Okay. Edhe kam shumë kafsh, i kam mace, sen, lop, kam dhe një anakondër, pse e maj për bërzlit, kur së mselin lekt, ja isoj të anakonda. A, ti pas ke kopë zoologjik? Po, për ty, le, por është po dush fus dhe majmuna, rëpte, mush me majmuna. Majmuna? Po, rëpte, majmuna të vezin, mëj, se të në gjajnë, sa ty të amu, rëpte. Qyqja, qyqja, ha vash mërdjal. Pse, mëj, se ka? Unë sta di emrin ty, këthot, kalamaj, je mirë ti? Fare, mëj, lesht e emrin, sa njerës janë martu, pa i pa ftyrën një i tjetrit. Si gërvish me fitor, rëpte, ju ka dalë përvoje për sëri. Kurse... Me mu, le përusht, ka ra, who wants to be a millionaire? Mua, s'me impresionojnë leket. Ka drejt, për se regullojnë. Alfons, gomarin, po, vej fjonë gotë kuqe, ma nisë për Milano se jam transit, porëpt. Po, thuj mirë genit, ati se sheshtë masjelin. Po, edhe, më falë, si e kini emrin? Sara K. Sara K? Ti duhet ta kishe Sara P, moj lepurush. Nise. Merrat e fenomen, ma nisë tu se du t'ja bëj dhurat saj lepurushet, po do t'i bësh tatuash të byqa. Sara K. Forever. Edhe i zemër. Dakord. Po të vjetë gëmarë i rëftë. Shiko, jeni shumë djali mirë, jeni i silë shumë falim derit, por më duhet të ikë tani se duhet të shkoj të gate. Po, për ku po shkoni i rëftë? Amerikë, po ju? Ne po ikim për Meksikë se në ka vdek i djali i rëftë, lullet të rënisë. O, ngushëllime, qa moshe kishte? 98. Po janë shumë familje vampira, shjetojnë... Sara K will be boarding shortly. Kjo jam unë. Please make your way to the gate now. Kjo jam unë, duhet të iki tani, gëzohem, faleminderit shumë. Mirëpafshim. Gëzohem. Shnet. Më fal, po ç'a po bën? As i gjo më lepër stash mirëpafshim. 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 Shnet. Ore, ç'a do ti mordjal? Po sa du, po është evidente lë, ta kishim pi kafe se geti aty është. Rup. Po ja, e pim kafën, e qa pastaj? Masë ne shkojmë hapim gejtin e kërvatit dhe... Fluturojmë në përdhomë. Në avion, jo në kërvat. Pse ka që pak vleri japim jetës në Europë? Ti lejmë dorë jetën tonë shtrejt një piloti që mund t'jetë top topit. E të nësoj për leshërët, kur ne mund të shkojmë të fluturojmë safe të kërvati me pupla mëndafshi indiane. Në një stek të butë si retë, ropt. Më lejo mu t'jem pilotja dhe të të qojnë ajer. Ti ikim vim ku doj zemra. Të shosh parajsen, shosh tokën. Shosh qelin, shosh botën, ropt. Qfar për shkrimi, për pak e humba. Po s'ke s'lejon me hum, jam si GPS, ropt, orientoj vetë.
Tash i lepuro, shiko. Un propozoj se ty një sekond. Vari më lart sa se aeroport, vari lart to lapa lap çdo ditë. Shiko, të bëj pyetje. Sa mendimi ke për Elon Musk për shemb? Se për shemb, un propozoj. Një sekond, më duket se po e humb avionin. Po avionat ikin e vino lepuro, un çoj në Amerikë me jet personal, o fenomen. Ai njeh njerëzit as i njeh. The plane to America has now departed. The plane to America has now departed. Wow! Sa thot? Wow! Po unë humba avionin, më djalë, ç'a bën kështu ti? Varen lesh. Ku do iki unë tani? Ku do ikësh ti? Vish me mua në Meksik, më le porosh. Si Meksik? Po unë kam për Amerikë. Ç'a Meksike? Po sa njerëz ka kaluar në Amerikë nga muri në Meksik, sa i të fol ti, le por. Pastaj ty s'do të prekin kam tokë, ti do shkosh në ajër. Plus që me sa po vere, unë je stresu shumë. Ke nevoj për ja pushimin Cancun, shkojmë bashkë, provojmë ato hotelet me 72 euro, dhe kalojmë shumë bukur. Jeta është e bukur, do të shijosh. Miliona njerëz në përbot shpenzojnë pothuajse 10 miliard dollar që të marrin pjesë nëpër seminare motivuese. Ndërsa guruja jon, përveç seminareve, të ofron edhe shërbime delivery për motivim falas madje. Guruja! Hes bleni kënë ona këtu kastravecë a bio, sheve se o kastravecë. Kja speci kush, sa kaptina ime speci. Jon bio nuk jo këshu me gjithë pole, si kujtoni ju. Këto vezë t'i vinë këtu hje. Vest fresh të ke nona. Namaste. Nono state, isha Allah. O nona, po, është fjale mirë, o nona, do me thënë qa bënë qëto tre këtia. U qyqë. Hi që t'keshin nona, shifë, as i gjos ka shit nona gjithë ditën këtu. Ska gjë, i e durushme nëna, sepse universi të dëgjon dhe dashuria është ajo që do t'u dheqë ty drejt suksesit. Qyqë. Qa thure që no? Qa ishte kjo se the? Po të pyeta me sa janë vezët, Aderbak. U qyqë vezët, vezët i kemi të fresta, 300 lek kokra, shifë t'keshin nona. Sa e ka pjell pula? 300 lek jo vez, tu jenë vete, qysh 300 lek jo vez? Qysh e qunë është bio, është vez dhe freskët. Kjo zi vez gjiro kastrite. Si e shet ti të 300 lek? Po sa të ashesë qunë? Këtë duhet të ashesësh 3.000 lek. Qysh, merët keqë nona, vjetë koka 30.000 lek, që? Sa shpejt u motivove o nëna. Po dale, në fund të bëjmë logari. Me sa e ke qumështin? Qumështin është 1.500. 15.000 lek bidonit keqen nënë. Oshë qumët që freskët, sa e kam mjel ka lopa në pik njësit. E shiko nëna, shef? Sa shpet që u motivove, ti po të vazhdosh të marrësh leksionet e mija nëna, ti pas 20 vjetësh, ti do jesh një super biznesmene. Që që? Ti do kesh resortin tëndë, do kesh kompanin tëndë e pas 20 vjetësh, do kesh jahtin tëndë. O të nga... Mas 20 vjetës unë do jem të fin, kësot. Pa që thua shpirti nana, 20 vjetët, me jahte. Po atje dojemi të tëronë nga, po se kemi në dorë, po ti ke në dorë. Ti ke në dorë, që të futesh të 1% i njerëzve të sukseshëm. I njerëzve që të bëjnë miliona. Se sa të bësh milionin e parë nuna, të tregoj unë, pa staj dojtë është vetë. Që unë s'kam paj 200 lekësh me dorë, me halatë, kam prejtë me dorë, jo milion. E si ta bëjnë nona i milion, nuk duhet të humbësh kohën kotë, mëna. Pika e pare, njerëzve të sukseshme është që çdo ditë të zgjohen në orën 5 të mëngjezit. E bëndot! U qyqë! Unë ditë për ditë qëmë qëmë 4 mjesit të të keshën në orën 5 mjesit. Unë na, fritë. Fritë, se ke arruar pikën 2. Ha, ku shosh pika? Ke arruar pikën 2, se s'ka mundësi. Dhe pika 2 e shumë e rëndësishme, sepse së pari, ti duhet të tregosh kujdes për shëndetin tënd. Çdo ditë duhet të ecësh 5 kilometra në këmbë. E bën dot. U çiç. 5 kilometra sot. Unë bëj 15 kilometra me kokë, po kam të fortë, a çuna, sa e kam shpinë rronz dajti civik këtu shas. 5 kilometra. Nona, një sekond, një sekond. Një sekond se ti ka harruar pikën 3, duket.
Ku është pika 3? Ha, është shumë e rëndësishme pika 3 që të bësh njëri i suksesshëm. Duhet çdo ditë të zgjohesh në mëngjes, nona, dhe të lahesh me ujë të ftohtë akull. Akullof. E bëndot. Kom gjithë jetën si rri lahem ujë të ftohtë, sa së mdet pensioni me pakuj dritat. Po hek të që e të mor në nëjë verë, në nëjë spes tua, se si e ke halë. O nëna, po ti talesh me mua ti? Po më bën kamer të fshetë më duket, se s'ka mundësi. Ti duhet të kesh miliona, më thuaj, sa leke në bankë, më jep që kodi, se sot jemi, nesës jemi. Që që qëllu, ku ka nona bankre? Banka im është jastiku, aty poshtë jastiku të fusë pensionin nën. E kuptova, ti ke arruar pikën më të rëndësishme të njerëzve të suksesshëm, nona. Në kokën tënde ti duhet të vendosësh një qëllim, ta mendosh gjatë për ditë, për orë të tëra, të meditosh, nona. Qa është meditosh e qëna? Të flasësh me veten. E bëndot. O, qyqe, po unë kom 17 vjetë si fletë nona me vetë, o, qëna. Qunat në Gjermani, burin të finë, me vetë e fërë gjithë ditë në që të bëjë. Hasi herë, a kemi me morë nëjë speca, nëjë dëmote, që në që në bëmu tërtu, ke 3 orë si bo. Një pyetje të fundit. Që ta? Ti bën yoga? Që bëj unëre? Yoga. Qa është kjo yoga? Yoga është kjo, nëna. Ule është këshu këm kryq? O që në? Kështu si jëmë të nejtë unësi? Po, duhet të trupi drejt. Pas këna bo yoga gjithë jetën, se pas në dip. O ti oma, a i të morë nëjë veza si e ke halin. Se në qmene ke 3 orë të tërtërtërmejnë të vezët. Ja, bujaria e njerëzve të suksesshëm. Ka të morsat ligat, me. Shikojmë nga, të themi një që të fundit. Të japësh, do të thot të marrësh. Ha, gjemë, ha, që do me thënë. Dhe ti, nona, sapo dhe do me thënë që sapo more. Që që atë që në lehë këtre, që që me morë. Boulevard, we never don't stop. Tëftuar pa funde dhe tema super hot. Boulevard, we never don't stop. Audiencën maksimum dhe asjoni sta kap. Bravo, bravo, bravo. Faleminderit që keni ardhur. I dashur publik, yll bote, ku i kam meshkujt sharmant. Bravo. Bravo, Nacu, bravo, Nacu. Gjagji që rosë si kalove, mire. Rovë që erdhe. Të dashur miqë, mirë se erdhët në këtë emision legendar. Ky emision nuk ka kuptim pa tëftuarit e ti, normalisht, edhe do t'iftoj më pa unë bërko duke filluar nga tëftuarit më të parënsishëm të mbrëmjes. Shushka të mbrëmjes, t'iftoj pa unë bërko. Atërë, kaloj me shushken e parë, emri saj është Dea Vreri, letë vi shushke parë. O shushke, bëj një piruetmi, se për këtë punë kemi marrë, hajde, për dritët. O, Reminion, se më nga tronë dhe emrë, nuk e kam vreri se më nëzive jetën, e kam vjeri se jam solarë më ku jam mund, ka djel, ka verë, ka... Qa, su, timi, na myti vitamina D për e te. Atirë, pa unë burko, kalojmë të eftuarë tjetër një soje parënsishme si kjo, nuk ka ne i vlerët madhe, shushka radhës, si e ka kjo me Pamela Stresi. Minion, unë të hejsh stresi në fakt, si filim, edhe e kam shqezi. Qa stresi të hejsh tibi? Na shtu të stresin të shi që erdhë tjerë. Kalojmë tek një tjetër eftuar totalisht e parëndësishme kjo, dhe më thomë, zdip se e kemi marrë. Alba Palozhani, qyqja. More, Minion! More, Minion! Qyqja, ha?
Çfarë duke thon Pollozhani? Si e kemi? Alba Pollozhani, dhe faleminderit që më keni. Çfarë thuani? Mrafika. E ke Pollo, e nuk e ke Pallo, po ta kishe Pallo do kishe bër lajm. Tashi që e ke Pollo, hajt më. Varja. Tashi të dashur miq, dua vëmendjen tuaj. Ky është momenti më i rëndësishëm i mbrëmjes, sepse janë të ftuarit ata kryesorët, se këto i marrin për audiencë to shushkat, nuk kanë rëndësi fare këto. Të ftuarit e mbrëmjes, filloj me të parin. Ai është charmant, mashkull alfa, model dhe prezantues. Të vi pa humbur kohë që e ëngsha syrin, Arjon Muça. Mirje, si kalove, ullu pa merak, mos kime, bravo. Si jeni, bravo. Në mbrëma, faleminderit për ftesën. Nëjësi që jam me ty, është një emision shumë i rëndësishëm, besoj se edhe publiku do kënaqet, diskutojmë tema me të vërtet pikante, wow, wow, që japin mesazh publikut. Sa gjatë rike zhytë o drejqë. Më falë. Si të pëlqen ti, gjatë, shkurt? Shuri gjithmonë gjatë? Gjatë, si do ti. Bravo. Shiko, për emisionin na duhet shkurt, pastaj shofim. Faleminderit që erdha. Nëjësi, nëjësi. Tani të dashur miq, do kalojmë ke qershia e mbrëmjes. Sigurisht ai është charmant, është si latin dhe ka një super vokal. E ftojmë pa humbur kohë Bebushin e vogël, Endrik Bebi. Bim drejt. Ça bën ti si kalon? Në fakt e kam Beba. Si e ke Beba? S'ka problem. Faleminderit. Pika sa të mirë paske. Bravo, ulu, ulu, mos ki mrak. A të vdesim. Je rahat aty shtëpi? Ah, tani po. Bravo. Ça ke çe çefti, mi o. Oh. Shifan demi, kthe syrin drejt, mos më shifte. Lufta është. Zhap drejt, mos shifa dej fare, mos i kthe syt. Edhe ti, o, oh, drejt, shif, atë pikën e kuqe. Mos mi kthej njerëz syt te. Morët vesh sepse tani edhe tjetra, mos më krijoni eredhje e ke mbyllur, ë? A i ke dhe në stop, bravo. Mos kroni kakofoni gjatë emisionin, nuk jam si Ledion Licon, ju shgull nga flokët, më rëvesh. Mos më bëni mu shurën, nuk jam me kulturën, unë ljali. Ska kulturën me mu, po bët kakofoni, laga gjaga, nuk jam si Ledioni që prejtë sa të mbaroni. Unë ju shgull për flokët, shumë dirë për jashtë. Dakor? Edhe mua? Edhe mua? Po jo, shpirti e i mirë, bërë. Redi, hajde fillojnë publiku me i duar të kite tashi, se ishte kak kjo, bravo. Redi, gati? Atëherë, çdo emision ka temën e caktuar dhe ne sot kemi një temë tepër interesante që e kemi titulluar Ça bë Robi për çik fam. Kjo është një temë e cila e prek shumë shoqërinë sot me sepse njerëzit çfarë bëjnë për fam sot dhe fillojmë me sharmantin e mbrëmjes Arjon Muça. Arjon. Po çfarë bëjnë njerëzit për fam drejt? Varet nga personaliteti. Ka persona të cilët në një farforme, vajza dhe gra, që dhe e japin për famë, e japin, e dorëzojnë. E japin, a? E japin, shpirtin. E shpirtin? Shpirt. Por që logjika është që nuk duhet dhënë gjithë shka. E marrë vesh. Sa bukur fletore, Arjo. Kure mendoj, po ti, Pamela, qa mendoj ti që shka? Tani, unë për famë, minion, do bëja çdo gjë. Gjitha, gjitha? Po gjithë e pra. Edhe Imam Bajaldi do bëjë për fa? Jo, Imam Bajaldi, jo. Nuk do bëjë, me e pika. Nuk do bëjë ka Imam Bajaldi kjo. Nuk do të bëjë. Atërë, kalojmë të kjo shushka me. Si e kishe ti dhe vreri, po, Dea. Dea Vjeri, po. Po, në thujnë e një gjoj interesante ti, Dea. Qa do bëjë, qa do bëjë, qa bëjë njërzit për fami, qa do bëjë e ti për fami? Ua, po, unë jam gotë e mirë. E gotë e mirë? Po, nuk bëjë unë gjëra për fami, jam gotë e mirë. Po që, me thënë të drejtën, ka njërës që qa nuk bëjnë për fami, për shëmbull, shahen, vrihen, qajnë kotë, të gjitha për fami bëjnë. Ashtu, e më rafë pika. Shiko, bebi, mos u mërzit, nuk ka marruar, po thjesht po të lej për në fund, dakor? Nuk po fleta imi, po plasun. Atër. Folë këte i drejtë, shifë nga publiku. Bravo, dhe qa do bëje ti për famë, po themë? Unë për famë? Pa. Për famë, ta themë drejtën, do bëja namin dhe ka një potencial të frikë. Ku e ke futur potencialin? Ku e ke futur? Të lutem. Potencial. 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 Potencial
O zoti madh. Tani ka ardhë momenti tek qershia e mbrëmjes. Endrik. Faleminderit që më dhe fjalën më në fund minion. Dua të dëgjoj, më shkrim me vokalin tënd. Unë besoj se karakteri duhet prevaloj mbi kompromiset dhe famën. Shumë e vërtetë. Besoj se vlerat janë më të rëndësishme se rruga e padrejt drejt famës. Dhe mbi të gjitha, besoj se çdo gjë duhet të arrijet me merit. Meritoni dorë të tij. Bravo. Shumë bukur keni folur. Arjon, do i thuash një fjalë për mbyllse Lali, çfarë mendon ti? Po, jam me logjikën e Endrikut, edhe unë mendoj që njerëzit duhet të kuptojnë që meritokracia arrihet me punë, arrihet me përkushtim, dhe jo çdo gjë e thjeshtë dhe jo fama, fama jo e thjeshta që të vinë është një sukses i madh. Po mbi të gjitha meritokracia. Kur ti merr një gjë me meritokraci, e shijon, e meriton, i jep vlerat që ajo meritokraci ka. E meriton, e nison apo jo? Vetëm e meriton. E meriton, e meriton. Bravo. Atëherë, të dashur telespektator, e rëndësishme është të jesh njëri i mirë dhe të kesh karakter dhe të jesh i drejtë, sepse fama është si rezultat i punës së mirë. Ju përqafoj me dashuri. Myte Lali Këllësitja. Policët kanë filluar të kërkojnë shpërblim për vështirësi punës sa herë që ndalojnë ndonjë vajzë apo ndonjë grua në makinë. Nuk e kuptoj se ne jemi edhe shumë të mira. Megjithatë, për më tepër të na e tregojnë ata vetë. Dy policët. A në vërte e ke? Në ke fuqë komplet! Qa ka ndodhë më shef? Qa ke për qeshtë e në fuqë anës o fuqë ti? Qa ka ndodhë? Si e qa ka? Plaka, plaka, që të kurse lekë nuk do ikim plajë, po ka ble 50 kile krypë të zezë, do e bëj plajë në shpitime, thotë. Plaka, mi që s'ka marrë dhe rërë në shpisë dhe kështë e bo latës atje. Po kompletë? Shef. Ha? Ndaloj që ka të makinës se po më duket e dyshimt. Po pse e dyshimt e ajo se këtë rrypin e ka vonë, me jeshile po kalo, a vashës duke ec, nuk më duket e dyshimt mu. Es duket ty, duket mu. O, a vashë më që cunë. Have a crown, have a crown, have a crown. Ec, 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 tu, tu. Have a crown, have a crown, have a crown. Zbrit nga makina kontrol. Ua, ua, se më nerva kjo. Hajde! Direkte nga java modës në Milano, tjetra! Nga java modës në New York, jam modele. Po, e që cik ma vashër tjetër se na e fyve asfaltin me ato taka. Se meresh me shtrim rrugësh? Lej lahët për e të një dokumentat aty. Sa e mirë kjo! E mirë për qëtyp vaj për vajullini, themë! Për ku je nis? Për të bler një paltaka të tjera, më të larta se këto që kam. Mund të marrë dhe për ju një palë të zjatën i pak. Dhe që duke me të skurte në tyve? Ha? Jam rregull apo jo? E di se zotë analoj, shef. Nuk e lëtiki se me zore gjeta këta. Si me zore gjeta? Kam shumë kohë që e ndjek. Ku e ndjek? Ku e ndjek? Në Instagram. Në Instagram, e? Vërte? Je e di dhur ti goce? Pse, mersh edhe me mblesëri? Do më gjesh burë këtu në rrugë? Po edhe mes rrugës mund të gjesh burën. Nuk i tijet, nuk i tijet, asë je. Ma të rëgjën një Instagram ku e ke. Tani, i kam në regull dokumentat, do i shini edhe ti ke unë? Dokumentat në regull i ke goce, po ishe në telefon. Po jo, më i qo telefoni. A, si ishe tani? Po para se tipi makinë, po e përdoje telefonin? Po. E shikon që ishe, wow. Se na poston dhe foto në Instagram duke ngrën peshk. Po mirë ma qatë ke që ka? Si që kemi? Qatë ke që ka? Po si e nuk doli i gocë, po një vetë me dali ta poston në Instagram duke ungrë spesat mush. Më falë, ha? Ka që jo? Më falë, kam i pëtje, mëjt i vajzë. Fasullën po aqie, hati? Po e ha. Po pastu edhe fasullën po aqipra.
Tani, të lutem shumë, po tallini me mua ju? Ç'o lidhje ka Instagrami im me dokumentat? Mos do të të bëj dhe testin alkoolit edhe të iki? A, jo, jo, testin alkoolit nuk do e bësh ti, po do bësh një test tjetër, më të rëndësishëm se ky. Pas keni qënë të quditë qënë testin e buskuqit me të parfumit. Dhe në qovë se buskuqi jo të përputhet me këtë buskuqin këtu, gjej dhe dhe futu. Moj, qa thua, qa lidhe kam unë me këtë, e kujtë është kjo? Qa është? Kjo është? E dashurit tim. Po çfarë lidhje ka mund me dashurin tënd? A se nëse ke ti me dashurin tënd, pa e kuptuar. Çdo, çdo, rri pak aty lutem. Më ti ti çka ke sot më? Çka ke? Çka ke? Si ke hallin? I kam gjetë dashurit shenja këtë qafa dhe këtë misha. Po vete ke fajin. Te pak çuna ka vërda me emrin Fatmir Muçmoha. Çeri mes, më atë dashurin tati. Ky nuk është parfumi. Nuk është parfumi jot ky, për vjet ta verifikoj. Ka drejtë dhe ka erë më të mirë kjo. Ta them këshu, profesionalisht. Po, buskushi, asë... buskushi? Jo, jo, as buskushi nuk është ime. Nuk lë atë shenjon. A, pse ca shenje like ti që s'qe ka ky? Po ja të tregoj unë. Ja. Ma, ba, ba, o. O, plake, si nuk ishe këtu të shifje këtë moment, o plake. Ba, ba. O, plake, më kanë puf, o, plake! Ma, se fshim! Pritë se e puf pra, punë që këti. O, o, shef! Bëll! E, mos më falashtu, nësë të dashur është mu. Qa të amë, qa të amë? Me që s'kishe lidhje ti me dashurin ti, ma të regoj që pse e ke follow në Instagram, edhe pse t'ka i ty, pse i ke bërë like dhe t'ka bërë i ty, Ky me? E ky? Po do të kërkoj logaritë të jumë, sepse ndjek në Instagram kushëririn tim. Kushëririn? E, kushëririn. Kushëririn jo të shkëm? Ba. Ua, po, unë jam Eri, e dashra. Ua, ti, e, po, ua, po, ti. Ua, se më ka për të përti, ua, më qaj hua ti. Po, ti që ke shumë e mirë, sa e bukur shanke, po, e më falë. E, mos të bëjmë rakë, sa ato shenjën ja kalon mami më pratë, sa ditë është kishin vite, po, po, që të bëjmë. Ua, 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 sa bukur. Ja, u bom. U bom gjithë familje të ashti, u bom dy cifte, u bom dy cifte. Edhe, me që u bom dy cifte, me që pondiqemi dhe në Instagram bashkë, ku do shkojmë këtë fundjavë, zemra? Shiko, unë në New York do iki, po ti vazhdo më ndish në Instagram, se ishe mirë. Dokumentat. Aji që do vita një në skenë, në thelbë është djali mirë. Po në qëse do ishe frutë, për shëmbull, nuk e di thelbë i ti do me e vesh apo jo. Vjen në skenë, me Duart Zuhite sigurisht, Tyson! Përjema, përjema! O, plokë shirimi preferua! Kam të bërë? O, sa më ka marrë mali mua për ty. Kam të bërë flokëshi? Flokësht të dalë. Shkë kompliment flokëshi mua. Të keqe në ty që të kam cilu një dhuratë këty. Kësi dhuratë, e? Aha. Ku e ke? Në mendje. Ua, sa po përqe dhuratë e ote që ka e madhe e bukur që ka. Qumë po përqe ka shumë. Po ti ku e pe, a? Në mendje. Aaaa. Ore, qi, mos më bë nga këto batuta mua. Unë zdi ku kam Chelsea, ore, nuk e mbaj në mendje. Mbaj me dhuratën tënde, Chelsea-re. A, po qa, këta, kujdes, kujdes me fjallorin. Kujdes ti me mua, ore, si lumire po të them, që me pas zoti mua. Që ke, si të pas zoti, ma. Me pas zoti. Si të pas zoti ty, ma. Ja, oza dhe unë. Qa të ndodhi, ma. Si qa të ndodhi. Nuk po pi menjer. Të të them të drejtën, se këto që më kanë dodhur kohën e fundit më kanë çuditur. Vërtet? E, kam atë gjagjajin e vogël unë. Të tërë më thonë që u bëjnë sa gjysma e gjërave që bëna i. Imagino sa keqë gjagjaj. Bo, bo, bo. Na vjen një ditë në shpi dhe na tha që i kishtë ardhur një e-mail i rëndësishë. Shiko, e-mail? E, këshu u çuditëm dhe ne. Që? E para që kishtë e-mail. E dyta që i ka ardhur dhe e treta që ishte i rëndësishëm, more. Jo, more. Të betohem. Po që e mail ishte kjo? Avokati i kushuririt të partë të gjyshit në Afrikë dërgonte një mesaj, do me thënë,
Zoti Jarif, kushëriri i gjyshit. Jarif e ka emrin ai? Po, kishte ndruar jetën në Afrikë dhe na kishte trashëguar një pasuri prej 35 milion eurosh. 35 milion euro, e? Eh? Po që lidhe keni me Afrikën ju, se se kutojnë? Që një në Afriku, ku e mordë vesh një pas keni gjyshi në Afrika? Të them të drejtën vetëm nga një detaj kemi dyshuar, po nuk është se i kemi dhanë në shumë rëndësi. Që jeni Afrikanë? E, eh, nejse, gjithsesi. Gjithsesi që parë? Gjithsesi, gjaja e parë, tha mamaja. Ha? Të numërojmë është zerot pas shifrës kryesore, tha se kjo është budala, tha përgjajaj, nuk ditë të numëroj. Edhe? Në sekondë u mblodh komisioni i fisit dhe filluan t'i numëronin. Lekët? Po zerot dhe se më fiksove, zerot. Zerot. Sa ishin 35 milion dolar? 35 milion dolar. Uh-huh. As një orë u mblodh asambleja e përgjithshme e fisit. Se ne imi dhe shumë, tre gjagjallar, dy ala dhe dajua. Dajua? Po dajua shinese, dajua është nga mamaja. Këta thane dhe atave, ky çdo. Po nese, pra. Ne të tërë si fis, jemi me shkollë të lartë. A, jeni fis me shkollë të lartë? Po, do me thënë, të gjithë bashkë neve bëjmë një shkollë të lartë, ke i denë? Që keni fis intelektual shumë? Të gjithë një shkollë? Dhe morëm dajen që të na përkthente. A, edhe të kthente përgjigje. Daja di anglisht? Jo, bre, daja di të përdor Google Translate-in. Po, di ka daja. Ta shi, jo se zdi unë ta përdorbe, po që kur unë odha foto në Escort Tirana të teze së babit, për 100 euro nuk më merë me njeri seriosisht. Që do më ke fu tezen të Escort Tirana? E, o qarë, do numrin ti ta shi. Qa do unë? Numrin da. Po që numrin të përshpuka unë? Po lajmë të vazhdoj. Me tezen ta, dhe puta da. Ta shi, avokati i thoshte që të vazhdoj më procedurat dhe një garanci mua më duen 500 euro, thoshte. Thoshte avokati? Po, është era e parë një jetën time. Që shikoj fisin e babait që zihet se kush do jap më shumë para. Se të rjetën jam thverur se kush do marr më shumë leke, ke idena. A do më thonë gjithë ato çoni nga 500 euro ke avokati po? Aha. Iku babi me xhaxhin të dorëzoni 3000 euro. Në bank për avokatin. Po, mamaja nisi porositë të këte. Ha? Një vile në palas. Shi, shi, shi. Po, po. Tre makina luksosve për babin. Kurse për mua, mendoj për investimin e jetës. Hmm. Universitetit. Se se duket investimi jetë këtu? Për zotin, po mos e kisha mama e kisha në gojtë të sharëm, po nuk ja thash. Në vërte, e? Të betohet. Qa, universitet, ku do shkoj? Jo për gjaj, po me këta të shpise dhe zduhet a prishës, be. Sidomos kur janë edhe këshu, miliardere. Po tani, po 35 milione dolar. Tama. Ashtu është. Nese, u këthi e babi me gjajin. Të tërë neve në angë të prisni përgjigje në avokatit. E, po përgjigje avokatit, jo, be. Kurja je pa Allah e madhe. Po, unë tha që kam shene dyere martuar ta. Mos duhet të marrë dy pjesë. Qarë tu ati me ta daja, tu më s'po kërkoj unë, po kërkon ti. Të dajua. Kur i dhe babi nga fundi. Po unë jam Afrikan, tha, dhe s'po kërkoj asgjë këtu. Ja jep mamaja, mbyllë gojën ti, se ti dhe aziatike dhe aja asje, ke i dhe në. Për zotin dhe po të ten. Po unë që të duket? Se di. Francez! Do pjetur, do pjetur. Dhe jo, o taj son. A. Po pëse jeni ka i budalenjë, mo? Që budalenjë, mo, neve bëjmë mua bete serioze, mua bete miliardere, shore. Po ca miliardere, nga Afrika më kanë ardhe mund të regatë me her e-maile, mo. Po, be, po ti si Afrikana, po, jo pra, dhije. Po, pra, se jam Afrikanu, po, ore, janë mashtrime, mo. E ke të gjuar ti lajme që dalë në për portale, që vërja thot kujdes nga e-mailet mashtruze, se ju ju majin legët, mo. Ta më kjo edhe qeros, edhe të prej të andrat. Shka ja? Shti dhe ka qeros liku me andrat, po, shti dhe ka, po. Ore, është andër rekot, janë mashtrime, vinë e-mail e mashtrus, dhe ti dërgojnë legë të ashi, qaj 3.000 erot, po fisi me shkoti. Qarë thua ti, ma? Qaj 3.000 erot. Po duhet marrë babi në telefon, ma? Për që dhe marrë babi? Babi, im banë me antë ato 3.000 erot, që me dhe mua dhe mi more prap. E, avokati që nga si unë, thot Sala. Mire, babi. Ika se po vi, ika. Ha, do ikit me i leket tani, që dhe përni? Jo, be, do ikim të qajm leket që unë, be. A, qaj, po, ate, hajde, miru bashkë, be. Me që jemi ke leket, tek leket, guvernatori bankës ka thënë që Shqipëria ka rritjen më të madhe ekonomike në rajon.
nuk e di se si përkthehet kjo tek populli i thjeshtë, e kupton dot këtë gjë apo jo, po gjithsesi le të presim në sken Virozat. U pëlqeu dhe kjo njerë. Edhe një orkestra po ta bëjmë me publikun. Edhe një orkestra tutje me atë pasazhin pa do them gjithë çuna lagje. Gati? Rritjen ekonomike? Sigurisht. Shumë keq o bolali me këtë rritjen ekonomike. Po si është rritja ekonomike? Ha, ma shpjegon çik. Po jo rrit pra çmimi perimeve. Ja, rrit çmimet e shtëpive, o lali. Po rrit çmimi naftës. A pse kjo është rritje ekonomike? Se kush është? Po kjo është rënje ekonomike. Po. Rritje ekonomike është kur rriten të ardhurat, rritet mirëqenia. Kjo është rritje ekonomike. Mos je duke fol për politikanët. Jo për ne. Do të dëgjosh se çfarë është rritje ekonomike. Do na tregoni me këngë? Ta tregojmë ne tashi. Atëherë shihoni të gjithë Virozat. Pas po interesohem, peshkon pun me shqip. Me këto çmime që janë rritë si blenë ndryshe shtëpit. 200.000 euro në disë një mshyrë, ta marrë është ti me mbik. E njëta shpi me qysëm, shpimi e blenë ti në peqik. Gjetëm shpi me qera dy shok edhe unë. Me përpallu qera duhet me po dy punë. 1+1, 400.000 e pa mobilume. Qa thë mërti, që është për kjo shpi, njësoj të tre me mbune. A jenë interesi ju me këto qmime, këto qmime? Po votorim benzin gaz. Jam elegant se haj vetëm thërime, thërime. Tu hongër mjesin për drek. Na i ku truni sa i nga rrit këto qmime, këto qmime. Duke na qëtë plaka. Ta më për traf nuk dojnë do t'un pushime, pushime. Vajta në market të bëj pazare për shtëpi. Nuk më dinin lekët, shkova në bank mora kredi. Me 2000 lek dikur, tu duk të vetja bos. Sot nuk ka rritë të plesh, as dy shishe kos. S'po shkoj me pushime, s'po bëj me kutime, s'po blej më robat njëra, s'po hajmë më bëllësira, s'po pjeki më mish, s'po lej më bakshish, s'po blej më ka qka fal, s'po blej më të mdall. S'po ham akullore, s'po ham do babore, s'po hajmë mandarina, s'po blej patatina, s'po ham anana, s'po ham vetëm prar, s'ka lek për salat, s'ka vetëm buktat. A jenë interesi ju me këto qmime, këto qmime? Nuk po dush familjarisht. Jam elegant se haj vetëm thërime, thërime. Nuk e nga lukët i përdorimshe. Na i kudruni sa i nga rrit të qmime, të qmime. 5 vjet pa festu t'i tindje. Na më për traf nuk dojnë do t'un pushime, pushime. Të dashur, kjo ishte portokallia dhe për sot. Faleminderit për duart përkitje dhe buzëqeshje që tuaja. Keni qenë të mrekullueshëm. Ne do të ftojmë në skenë të gjithë aktorët për të kënduar së bashku himnin. Ndërsa bashkë do takohemi të tjerë në asme dhe atë mirupafshim. Natën.